Përshëndetje dashur miq, sot do t'ju shfaqim një video ku do të shohim pothuajse të gjithë Shqipërinë në një video përmbledhse të reportazheve që kemi zhvilluar gjatë këtyre periudhave të kaluara nëpër Shqipëri. Si fillim dua të them që kjo është një video ku bazohet në pjesën e turizmit, video bazohet në zonat turistike të Shqipërisë, ku do të shohim zonat më të bukura që ka Shqipëria nëpërmjet reportazheve që kemi zhvilluar, por gjithashtu do të shohim edhe shumë qytete të Shqipërisë, do të shohim shumë fshatra turistik, shumë zona turistike, shumë zona malore, ku do të shohim Shqipërinë në pamjet e saj më të bukura nëpërmjet kësaj video. Video fillon me qytetin e Elbasanit, më pas pasojnë qytetet e tjera siç është Durrësi, qyteti i Belshit, qyteti i Laçit, Fieri, dhe më pas Kuksi e tjerë, Dibra. Janë pothuajse të gjitha qytetet shqiptare, por kemi edhe dy qytetet siç është Prizreni dhe Prishtina, qytetet e Kosovës. Më pas do të shohim zonat më të bukura turistike siç janë edhe zonat e Përmetit, por kemi edhe Korçën, Lushnjën, gjithashtu Pogradeci, pa diskutim kemi edhe qytetin e Shkodrës, fshati Lin, Puka, Berati dhe shumë qytete të tjera që janë edhe në lindjet të Shqipërisë, që është në këtë rast Erseka apo Kolonja. Gjithashtu shohim edhe Burrelin në këtë reportazh, por nuk mungojnë qytete të tjera si Gjirokastra, Kuçova, Vlora, siç e thash edhe pak më parë, Shiroka, pothuajse e gjithë Shqipëria përfshihet në këtë reportazh. Zonat veriore gjithashtu nuk mungojnë, ku do të shohim Vermoshin, Leqet e Hotit, Tamarën. Më pas do të zbresim përsëri në jug të Shqipërisë, ku kemi qytetin e Tepelenës, gjithashtu kemi pamje edhe nga kryeqyteti nga Tirana, dhe më pas kemi pamje nga Valbona. Sigurisht Ksamili nuk mungon në këtë video, sepse është një nga zonat më atraktive për sa i përket turizmit veror. Gjithashtu kemi edhe fshatin e Voskopojës. Mirë miqtë e mi, atëherë në sektorin e komenteve, ju mirë pres të gjithëve për të dhënë mendimin ose opinionin tuaj për këto video. Video do të jetë e ndarë në capture, do të ketë për çdo qytet do të ketë një numër të caktuar tek description, ku ju mund të klikoni direkt qytetin që doni të shihni ose zonën turistike që ju dëshironi të shihni, dhe e keni më të lehtë për të gjetur atë zonë që ju doni ta ndiqni dhe ta shihni nëpërmjet kësaj video përmbledhse. Ju mirëpres të gjithëve tek sektori i komenteve për të dhënë mendimin tuaj ose opinionin tuaj për pamjet, për infrastrukturën e një qyteti, për infrastrukturën e një zone turistike. Gjithashtu mirëpres komente pozitive edhe negative, normalisht janë të mirëpritura të gjitha, por thjesht duhet të ruajtur pjesa etikës në sektorin e komenteve, sepse komentet që kanë një përmbajtje etike jo të pranueshme do të fshihen nga moderatorët e faqes. Ju mirëpres të gjithëve këtu dhe shikim të këndshëm të kësaj video. Elbasani. Bashkia e Elbasanit kufizohet në veri me Bashkinë Tiranë, në lindje me Bashkinë Librazhd, në juglindje me Bashkinë Prenjas, në jug-perëndim me Bashkinë Gramsh dhe në perëndim me bashkitë Cerik dhe Peqin. Sipas censusit të vitit 2011, kjo bashki numëron 141.714 banor, ndërsa sipas regjistrit civil, ajo numëron një popullsi prej 205.892 banorësh dhe ka një sipërfaqe prej 1.372 km². I njohur dikur me emrin Skampis, qyteti në kërthis të Shqipërisë,
është ndër zonat më të hershme që vërtetojnë trashëgiminë dhe kulturën e lashtë të vendit tonë. I shtrirë në krahun e djathtë të lumit Shkumbin, në lartësi 120 metër mbi nivelin e detit, Elbasani njihet si kryeqendra e ditës së verës, një fest pagane që më mirë se kudo tjetër festohet këtu. Elbasani njihet edhe si qyteti i luleve, ndërsa dikush në ditët e sotme e ka quajtur edhe kryeqyteti i poezisë shqipe, në kohën e komunizmit Elbasanit i shkonte për shtat emri qyteti i metalurgëve. Emri i qytetit, më 1466, Sultan Mehmeti II ndërtoi Kalan si pikë mbështetjeje për trupat osmane, kala e tipit fushor, ndër më të mëdhat në Ballkan. Shpjegimin më të saktë të këtij emri e ka sjell shkencërisht orientalisti shqiptar Vehxhi Buharaja. Sipas tij, emri Elbasan është me prejardhje turke dhe kjo vërtetohet nga një mbishkrim i gjetur tek muri i portës së kalas, ku shkruhet Elbasan në turqisht do të thotë vurador ose shtypa. Nga pikpamja fjalëformuese dhe morfologjike, fjala IL do të thotë vend, krahin, dhe Basan është një emër folor veprues sipas gramatikës së gjuhës neolatine që do të thotë shtypës. Ky emër me kalimin e shekujve pësoi ndryshime fonetike në përdorim nga shqipfolësit derisa arriti në Elbasan. Kalaja e Elbasanit. Interesi që po ngjall ndër vizitorët e huaj, kalaja fushore e Elbasanit padyshim ka të bëjë me origjinën romake të saj. Kjo kala e ngritur mbi kaldromin e rrugës perandorake Egnatia në harkun e 1200 vjetëve, është pagëzuar nga 3 perandor të shquar të historisë. Diokleciani, perandori romak me origjinë ilire, Justiniani i parë bizantin nga Bederiana pranë Prishtinës, dhe sultani më i famshëm i turqëve Osmanli, Mehmet Fatih nga Llënyesi. Kalaja fushore e Skampinit të lashtë ka formën e një katërkëndshi këndret me përmasa 308 me 348 metra, e orientuar në drejtim verilindje jug-perëndim. Në vitin 1899, në një nga kullat e kalas, në pjesën jugore, u ndërtua edhe kulla e Sahatit, që është ende edhe sot në gjendje pune dhe konsiderohet si simbol i qytetit. Tradicionalisht, qyteti Elbasanit ka qenë qytet i ndërtimeve të ulta, 1 dhe 2 katëshe, me kopshte të gjëra, me gjelbërim dhe me hajat, gjurmë që i gjejmë edhe sot brenda lagjes Kala. Të vini në Elbasan dhe të mos provoni gatimet tradicionale, do të thotë se keni humbur një pjesë të mirë të shpirtit Elbasanas. Nëse doni të njiheni me shpirtin e vërtet të qytetit të Elbasanit, duhet patjetër ta vizitoni gjatë ditës së verës, festës ku Elbasani shpalos gjithë respektin për traditat, familjen dhe kuzhinën. Simboli i festës është ballokumja e famshme, recetën e së cilës gratë elbasanlije duket se kanë ditur ta konservojnë mjeshtërisht.
Bysheku është një park natyror I jashtëzakonshëm dhe shumë I njohur në Elbasan, jo vetëm për burimet e ujit, por edhe për pemët shekullore, rapet gjigant që mbrohen si monumente të natyrës. Bysheku ndodhet 7 km nga qendra e qytetit të Elbasanit dhe atje mund të shkohet me automjete personale apo me linjën e transportit publik të kësaj zone turistike. E pozicionuar në qendër të qytetit, kalaja fushore e Elbasanit është gjithmonë vendi më I dashur për vizitorët në çdo stin. Brenda kalas gjenden aq shumë monumente historike dhe kulturore që janë dëshmi e gjallë e rrënjëve tona të lashta. Në të ju mund të gjeni kishën ortodokse të Shën Marias, xhamin Mbret apo hamamin e vjetër të Grave, si dhe kullën e Sahatit. Nëse kërkoni të njihni historinë fetare të kësaj zone, ju këshillojmë xhamin e Nazireshës. E ndërtuar në shekullin e 16, është një ndër monumentet me rëndësi jo vetëm për historinë e saj, por edhe për arkitekturën mesjetare. E pozicionuar në unazën e qytetit, në pjesën jugore, kjo xhami u ndërtua nga funksionari I lartë I këtij qyteti, I cili ja bëri dhuratë bashkëshortes së tij, duke I vënë emrin e saj. Për persona që janë në kërkim të adrenalinës, Kanjoni I Holtës është destinacioni që do t'ju surprizoj me pamjet mahnitse, një ndër perlat e bukurisë natyrore të vendit ton, me shpatet e larta, me ujvarat e vogla dhe me ujin e kristalt, është një pasuri e vyer e zonës së Gramshit. Në mesin e një natyre të paprekur, ndodhet një nga monumentet më të bukura të natyrës, ujvara e Sotirës, e pozicionuar jo shumë larg Gramshit, mes lëndinave dhe pyjeve duke krijuar një parajs në tokë. Zona e Elbasanit njihet për ndërthurjet e rënojave historike mes periudhave romake dhe asaj otomane. Jo shumë larg Elbasanit, ju mund të zbuloni themelet e kalas së Peqinit, rënojat e së cilës I përkasin periudhës romake. Ndërkohë, kulla e Sahatit në qendër të qytetit, ngjitur me xhamin, është një tjetër atraksion unik. E ndërtuar rreth viteve 1840, së bashku me xhamin, si pjesë përbërëse e të njëjtit objekt, njihet për vlerat unikale. Jo shumë larg Elbasanit, rreth 24 kilometra, ndodhet fshati Gjinar. Ai konsiderohet si një nga zonat turistike që pret edhe numrin më të madh të turistëve. Në Gjinar, përveç se mund të shijosh ajrin e pastër dhe të organizoheni për piknik, mund të vizitoni edhe kisha të vjetra që ja vlen për të vizituar. Liçenet e Funarit janë ndër atraksionet që ja vlen për t'i vizituar. Rreth 20 km larg Elbasanit, kjo zonë është e pasur me kodra, lumenjë liçene, duke të ofruar një amfiteatër natyror që të mbush me ajër të pastër. Funari është ideal për të shijuar natyrën. Bradasheshi është kthyer në një pikë të rëndësishme turistike, kjo për faktin edhe të zbulimit të stacionit romak Ad Quintum, zbuluar në 1968, por në vitin 2017 ju nënshtrua restaurimit. Sot është një prej atraksioneve më me vlerë të zonës dhe fatmirësisht e hapur për të gjithë.
Po në atë zonë, jo shumë larg, ndodhet dhe manastiri i Shën Joan Vladimirit në Shion. Ky manastir mendohet se shekuj më parë ka qenë fillesa e predikimit të fesë ortodokse në këtë zonë, dhe çdo 4 qershor kremtohet festa në emër të tij. Fare pranë Elbasanit ndodhet dhe qyteti i vogël i Belshit, që është rivendosur në hartën turistike pas rinovimit të qendrës së qytetit përmes një shëtitore elegante buzëliqenit me të njëjtin emër. Vetëm 33 minuta larg Elbasanit mund të shihoni natyrën piktoreske të Belshit, i cili ka rreth 84 liçene karstike. Në mbrëmje me dritat e qytetit që ndizen njëra pas tjetrës, liçeni reflekton paqësisht atmosferën e ngrohtë të tij. Si një kuror e mbushur me gur të çmuar, zona e Dumres me 84 liçene të saj të përmasave të ndryshme, ma gjet cili do kalimtar që kërkon të zbulojë më nga afër. Belshi dhe liçenet e shumta të zonës së Dumres janë një alternativë fantastike për të gjithë ata që duan të jenë pranë natyrës. Elbasan Arena, stadiumi i rindërtuar i ka dhënë një tjetër dinamizëm jetës së qytetit dhe shumë prej ndeshjeve më të rëndësishme ndërkombëtare të Shqipërisë apo dhe klubeve të ndryshme luhen pikërisht këtu. Bashkia e Elbasanit ka në territorin e saj një pjesë të madhe të industrisë së rëndë të Shqipërisë, përfshirë fabrikën e çelikut, atë të çimentos, ferrokromit e tjerë. Gjë që i ka dhënë kësaj zone fatkeqësisht edhe një nga nivelet më të larta të ndotjes së ajrit në vend. Durrësi. Durrësi është qarku i dytë më i madh në vend pas Tiranës. Ai është qyteti më i vjetër dhe një nga qytetet më të bukur bregdetar në Shqipëri. Sipas të dhënave në vitin 2020, Durrësi kishte 290.700 banor, me rritje të lehtë prej 0.2% duke ja kaluar për herë të parë Fierit. Kjo bashki përbëhet nga 6 njësi administrative të cilat janë Durrësi, Suksi, Ishmi, Katundi i Ri, Rashbulli, Manës si dhe 39 fshatra. Durrësi që në lashtësi ka pasur gjithmonë vizitorë të shumt të njohur, dhe sot ka shumë turist nga viset shqiptare, por kohët e fundit ka pasur afro 20.000 turist të huaj. Pjesa më e madhe e turistëve janë shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë dhe të Shqipërisë. Qyteti i Durrësit është njëherësh një qytet bregdetar sa modern aq edhe antik, ku ndodhet një nga amfiteatrat romak më të mëdhenj të Ballkanit. Këtu do të mund të vizitoni muzeun arkeologjik më të madh të vendit, ku janë të ekspozuara plot objekte të rëndësishme përmes të cilave rrëfehen etapat e ndryshme historike që ka kaluar qyteti. Por Durrësi është më tepër se sa thjesht një zhytje në të shkuarën. Pozicionuar vetëm 30 minuta nga Tirana, plazhet e Durrësit janë disa nga më të frekuentuarit e Shqipërisë. Struktura moderne arkitekturore si Sfinksi, shëtitore vibrante apo restorantet e detit kanë bërë që Durrësi të jetë një nga qytetet turistike më tërheqëse të vendit përgjatë gjithë vitit. Qershia mbitor të shkepi i Rodonit, një rrip i mrekullueshëm toke që zjatet në detin Adriatik, ku natyra dhe historia takohen së bashku.
Amfiteatri i Durrësit, i zbuluar në vitin 1966, mbetet një prej më të mëdhenjve të botës së lashtë dhe një ndër 10 amfiteatrot më të bukur romak. I mirënjohur në rrethet e entuziastëve të antikitetit, është një perlë e Ballkanit, i cili gradualisht po del nga guaska e tij. I ndërtuar gjatë shekullit të dytë të erës son, amfiteatri mbetet një prej ndërtesave më të mëdha romake në rajon, si dhe një prej mrekullive të kohës së perandorit Trajan. Arena, aty ku një herë një kohë zhvilloheshin ndeshjet e gladiatorëve si dhe aktivitetet e tjera të shfaqura për kënaqësinë e perandorit romak Trajan, rrethohet nga shkallaret ku mendohet se shijonin spektaklin rreth 15.000 deri në 20.000 spektatorë. Durrësi si qytet port pranë detit ka qenë gjithmonë një pikë strategjike dhe për këtë arsye ai ruan plot histori brenda tij. Ndërsa kalon nga qendra e qytetit, vizitori ka mundësi të vizitojë një tjetër monument madhështor, amfiteatrin romak, i dyti më i madh në të gjithë Ballkanin, e gjithashtu muret e Kalas, torrën veneciane, muzeun arkeologjik, muzeun etnografik e shumë vende të tjera nga të cilat mëson historinë e pasur të këtij qyteti antik. Tregu bizantin mbetet qendra e qytetit modern të Durrësit, ashtu si një herë një kohë ai ka qenë qendra romake bizantine e qytetit të vjetër të quajtur Dyra në kohët e lashta. Ai quhet si një nga monumentet më të bukura të periudhës së vonë romake dhe asaj bizantine të hershme. Fal strukturave të këtij kompleksi të gjerë, ai ka një ngjashmëri të veçantë me tregun rrethor në Konstantinopol, i cili nuk ekziston më që prej vitit 1204. Kalaja e Durrësit, ose siç njihet ndryshe kulla veneciane, është një nga objektet më të njohura të qytetit portit dhe u ndërtua në shekullin e 15 mbi rrënojat bizantine. Kulla është e lartë rreth 9 metra, me një diametër të mjaftueshëm për t'i dhënë asaj kuptimin e një kulle jo thjesht për vrokim. Plazhet përreth Durrësit, afërsia me Tiranën ka ndihmuar gjithashtu që banorët e kryeqytetit të kenë shkëputjen perfekte gjatë fundjavës në më pak se 1 orë larg. Më poshtë ne do t'ju paraqesim disa prej plazheve ku mund të pushoni me miqt apo familjen tuaj. Plazhi i Gjirit të Lalzit, Kepi i Rodonit, plazhi i Currilave, Shkëmbi i Kavajës, Mali i Robit, Karpen Spille dhe plazhi i Generalit. Për të mos humbur asnjë nga postimet e reja që ne publikojmë në YouTube, ju ftojmë të klikoni në butonin subscribe dhe tek shenja e ziles për t'u njoftuar sapo ne ngarkojmë një video të re në kanalin ton. Belshi është një qytet i vogël buzliqenit me të njëjtin emër që ndodhet 30 kilometra në jug-perëndim të Elbasanit.
Belshi ka 5.700 banor dhe si bashki numëron 13.700 banor. Në afërsi të Belshit ndodhet një nga vendbanimet më të lashta të ilirëve. Gërmimet arkeologjike në Gradisht dëshmojnë këtë, sepse në bazë të sendeve të gjetura tregohet se kjo zonë ka qenë e banuar që në periudhën e bronzit të hershëm. Liçeni i Belshit me një pamje të veçantë florë dhe faunë të larmishme dhe një nga më të mëdhenjtë e Dumres, me sipërfaqe rreth 26.8 hektar, është kthyer në destinacionin më të ri turistik. Rikonstruksioni i rrugës hyrëse, kulla panoramike, shëtitoria e re, korsitë e biçikletave dhe mobilimi urban kanë sjellë gjallërimin e jetës sociale dhe agroturizmit. Vetëm 33 minuta larg Elbasanit mund të shihoni natyrën piktoreske të Belshit, i cili ka rreth 84 liçene karstike, ku më kryesorët janë liçeni i Belshit, Seferanit, Merhojës, Çestijes, Degës e tjerë. Ajo që e bën këtë natyrë edhe më të bukur janë zambakët e bardhë edhe të verdhë. Qyteza Buzliçenit mirëpret vizitor duke kombinuar natyrën e rrallë me kulinari karakteristike dhe bio të zonës, si dhe shëtitjet pranë shëtitores. Një ecje pranë shëtitores moderne, ndalesa pranë ndonjë kafeneje apo restoranti, do t'ju mundësoj të shihoni ndryshe panoramën e liçenit. Në mbrëmje me dritat e qytetit që ndizen njëra pas tjetrës, liçeni reflekton paqësisht atmosferën e ngrohtë të tij. Një kuror e mbushur me gur të çmuar, zona e Dumres me 84 liçene të saj të përmasave të ndryshme, ma gjet cili do kalimtar që kërkon të zbuloj më nga afër. Të pozicionuar në rrethin e Elbasanit, 160 metra mbi nivelin e detit, liçenet e Dumres njihen për veçoritë e tyre dhe peizazhet e jashtëzakonshme që krijojnë në harmoni me njëri tjetrin. Belshi dhe liçenet e shumta të zonës së Dumres janë një alternativë fantastike për të gjithë ata që duan të jenë pranë natyrës.
Përshëndetje miqtë e mi, ju përshëndes nga qyteti i Laçit. Siç mund ta shihni nga pamjet, ndodhem në qendër. Kjo është zona qendrore e qytetit të Laçit. Është hera parë që unë vi këtu në këtë qytet, e vizitoj për herë të parë. Kam bërë disa pamje shumë të bukura me dron nga qyteti i Laçit, të cilat do t'i shihni në këtë video, në fillim të saj, por edhe në fund. Plus kësaj kam xhiruar edhe pamje nga automjeti im, ku duken rrugët e qytetit, duke ecur me automjet. Kjo është qendra, siç mund të shihet, kjo është bashkia Kurbinit. Nuk është se ka ndonjë emër të cilësuar ky bulevard këtu, si mund të them, por thjesht quhet Bulevardi i Laçit. Të paktën kështu e tregon Google Maps. Aktualisht jam në mesditë dhe temperatura është 27 gradë këtu në Kurbin, ose më saktë në Laç. Rreth këtij bulevardi këtu, rreth kësaj shëndetore këtu, si mund të them, kryqëzohen të gjitha rrugët që shpërndahen në akset e tjera të qytetit. Pak më tutje në krahun e djathtë kemi edhe lagjen e re, e cila është ndërtuar. Është pak a shumë në këtë drejtim, por pamjet e dronit do t'ja tregojnë më qartë pamjet e kësaj lagje, e cila për aq sa vura re edhe unë nga afër, kishte një pamje shumë të bukur. Përpos banesave të ndërtuara pa plan, pra banesat që janë aktuale këtu në Laç, ose janë banesat e vjetra, mund të them, ajo lagje duket shumë bukur. Më pëlqeu shumë estetika që ishte punuar aty, por edhe pjesa e çative që dukeshin shumë bukur nga droni. Besoj se mbrëmja këtu do t'jetë më e ndjeshur me njerëz që dalin, sepse është një shëndetore modeste, por e bukur, mund të them, dhe është e vetmja këtu në qytet, ndaj mendoj se në mbrëmje duhet të jetë shumë bukur këtu. Gjithsesi, mbase ndonjë ditë tjetër mund ta kemi edhe një video në mbrëmje. Gjithmonë më kam pëlqyer faktikisht të xhiroj në mbrëmje. Pra, zonat, qendrat, më pëlqen ti shfaq në orët e mbrëmjes, sepse është edhe orari, është i përshtatshëm për shëtitje nga qytetarët. Ndaj besoj se do të jem një ditë tjetër këtu në Laç.
Ajo që dëgjoj është cecerima e shumë zogjve që janë në pemët tu afër. Rrethi Kurbinit bën pjesë në qarkun e Lezhës dhe sipas censusit të 2004-s ka 54.000 banor. Ku kryeqendra është Laçi. Mirë për miqtë e mi, atëherë kjo ishte video e shkurtër këtu nga Laçi. Tashmë do t'ju shfaq pamjet e tjera nga automjeti im dhe sigurisht edhe pamjet nga lartësia me dron. Shikim të këndshëm, ju që na ndiqni për herë të parë këtu në kanal, ju ftoj që të na ndiqni duke klikuar në butonin subscribe, por edhe në shenjën e zilës për të marrë njoftim sapo unë ngarkoj një video të re në kanal apo futem në transmetime direkte nga kanali im Albert Videomaker. Shikim të këndshëm. Fieri është qytet bregdetar në Shqipërinë e Jugut dhe ndodhet në jug të rrethit të Lushnjës, në perëndim të rrethit të Beratit, kufizohet gjithashtu në jug me Vlorën dhe në juglindje me rrethin e Mallakastrës. Origjina e emrit të Fierit është e diskutueshme, megjithatë, shumica e kërkuesve besojnë se emri Fier vjen prej fjalës italiane fiera, që do të thotë panair. Sipas mbështetësve të kësaj teorie, arët Venedikas, që emëruan qytetin në shekujt 14 dhe 15,
kur blinin produktet bujqësore në tregjet e qytetit. Rrethi i Fierit është ekonomikisht një nga rrethet më të zhvilluara të Shqipërisë. Kryeqendra e historisë së Fierit ka qenë qyteti antik i Apolonis, i themeluar në vitin 587 para erës sonë, e cila është një qendër që tërheq gjithnjë e më tepër vizitorë turistë të huaj të apasionuar pas arkeologjisë dhe historisë së lashtë të këtij qyteti. Monumentet kryesore të tij janë sheshi i Portikëve, Odeoni, Temosi, Nimfeu, Buletarioni. Pranë Apolonisë ndodhet manastiri i Pojanit, një simbol i historisë dhe kulturës së shekullit të 13. Me një stil bizantin ai konsiderohet si një kompleks arkitektonik mjaft interesant së bashku me kishën, me dekorimet dhe piktura murale tepër të veçanta. Para 30 vjetësh, ky manastir u shndrua në një muze, ku ruhen statujat e periudhës iliro-helenike dhe asaj romake, duke u shndruar kështu në një qendër mjaft të rëndësishme kulturore artistike që pasurohet dhe me zbulimet e reja arkeologjike. Plazhi Seman përbën një nga lokalitetet turistike më interesante të rajonit. Ky plazh ka një shtrirje prej 3.5 km me një brezë 2 metër të gjerë. Dy nga karakteristikat e tij janë rëra e imët dhe ashpër e pasur me jod dhe pylli i mrekullueshëm i pishave. Pozicioni i favorshëm gjeografik i jep Semanit mundësi për zhvillimin e sporteve ujore në të ardhmen. Zona përmban dhe disa laguna që quhen për variantet e vegjetacionit dhe specie të rralla shpezësh migratore. Pikat kryesore që mund të vizitoni në Fier janë Apollonia, parku arkeologjik i Bylisit, Ardenica, parku kombëtar Divjak Karavasta dhe plazhi i Semanit. Kuksi është qytet në Shqipërinë verilindore, shtrihet në rrëz të Gjallicës dhe në breg të liçenit të Fiercës, në rrafshën e Lumës. Motoja e qytetit është qyteti mikpritjes dhe bujarisë. Kuksi
I vjetër shtrihej në territoret e përmbytura nga ujërat e liçenit të Fierzës, në një brezare të krijuar nga drini i zi dhe drini i bardhë. Në 22 korrik 1962 filluan punimet për ndërtimin e Kukësit të ri dhe në vitin 1978 e tërë popullsia vendoset në qytetin e ri, ku përurohen 2 urat e mëdha, mbi drinin e zi dhe drinin e bardhë, që do të lidhnin qytetin e Kukësit të ri me Tiranën dhe Hasin. Në 27 mars 1999, mijëra kosovar të dëbuar prej trojeve të tyre kaluan doganën e Morinit. Qarku i Kukësit i mirëpriti dhe i strehoi në shtëpitë e tyre gjatë luftës me Serbinë. Në fillim të vitit 2000, qyteti i Kukësit kandidohet për çmimin Nobel për paqe, duke u bërë i pari qytet në botë i kandiduar për një çmim të tillë për pritjen e madhe që i bëri popullit shqiptar. Pse duhet të vizitoni Kukësin? Mbi 1000 vjet i vjetër, qyteti i Kukësit ndërthur bukur bukuritë e tij urbane me ato natyrore. Për shumë vite, shtëpitë tradicionale si kulla e Kukësit mirëpritën mysafirët dhe u shërbyen atyre mjalt të shijshëm, troftë alpine dhe gështenj. I bekuar nga ajri i pastër i lumit Drin dhe liçeni i Fierzës, Kukësi i plotson mendjen dhe shpirtin gjithkujt. Parku kombëtar i Valbonës është një vend i mrekullueshëm plot me pamje alpine, ujvara, pyje me lumin shal që kalon nëpër lugin, si dhe shumë pamje të tjera të mrekullueshme. Peizazhi verior shqiptar është një nga pjesët më të bukura të vendit, me Valbonën dhe bjeshkët e Namuna që përfaqësojnë 2 nga vendet më të vizituara të vendit. Nëse do të kesh një takim me natyrën e mrekullueshme malore shqiptare, Kukësi është vendi i duhur nga ku mund të nisësh turin tënd. Në qarkun e Kukësit ndodhet Parku Kombëtar i Valbonës, një nga vendet më përrallore të Shqipërisë, me bimësi të dendur, ujvara, panorama malore apo lumin e kristalt të Valbonës. Shtëpi tradicionale të kthyer në bujtina mikpritse ofrojnë një takim unik me jetesën tradicionale në këto zona, si dhe ushqim bio me produktet më të freskëta malore. Lugina e Valbonës është kryevepër e natyrës. Këtu gjenden disa prej majave më impresionuese të Alpeve shqiptare, si ajo e Jezercës apo e Kollatës. Lugina përshkohet nga lumi i kristalt i Valbonës, i cili me një gjatësi prej rreth 50 km gjarpërohet në përngustica përrallore, i rrethuar nga ngjyrat e bukura të pyjeve të ahut, dushkut e pishave. Mikpritja është një nga karakteristikat e njohura të Kukësit, që e lartoi këtë sjellje shoqërore të shqiptarëve në një tjetër nivel gjatë luftës së Kosovës. Ajsa qyteti u kandidua për çmimin Nobel për paqe për mikpritjen e refugjatëve të luftës. Peizazhet malore, legjendat e mitet, flija e pjekur në saç e ajri fantastik që të mbush mushkrit.
Kuksi është vërtet një shumësi eksperjencash nga ato që të fitojnë zemrën për jetë. Për të mos humbur asnjë nga postimet e reja që ne publikojmë në YouTube, ju sugjerojmë të klikoni në butonin subscribe, por edhe në shenjën e ziles në mënyrë që të njoftoheni gjithmonë që ne publikojmë një video të re në kanal. Dibra. Të vizitosh Dibrën nuk do të thot vetëm të vizitosh bukuritë natyrore të saj, por edhe të shijosh kulturën dhe traditën e vjetër shqiptare.
Parku i Dibrës përfshin rrethin e Dibrës, rrethin e Bulqizës dhe rrethin e Matit. Qendra e qarkut të Dibrës ndodhet në qytetin e Peshkopis. Qyteti i Peshkopis me vështirësi ka ruajtur strukturën e hershme të ndërtimtarisë, të cilën më mirë se kudo e gjen në lagjen e vjetër të Peshkopis, ndryshe quajtur Pazari. Në lagjen e vjetër mund të gjesh prodhime tradicionale të bëra me dorë apo prodhime bujqësore e blektorale të patrajtuara me kimikate. Një nga parqet më të bukur kombëtar të Shqipërisë, ai i Lurës, ndodhet pikërisht në zonën e Dibrës. Natyra e virgjër, peizazhet malore, liçenet akullnajor, lumenjt e pyjet. Bukuria e Lurës është përshkruar nga emra të njohur si ai i Edith Durham, ndërsa poeti Gjergj Fishta ka thënë në mënyrë emblematike se kush nuk ka parë Lurën, nuk ka parë Shqipërinë. I konsideruar ende një vend për të zbuluar, në Dibër mund të gjesh edhe burime të ujrave termale kurative, që janë vërtet një dhuratë e natyrës. Një tjetër arsye për të vizituar Dibrën është edhe tradita e pasur kulinare, ku nuk mund të lihen pa përmendur jufkat e famshme apo sheqerparja. Sapo kalon qafën e buallit, rrethohesh nga vargmale të lartë, ndërsa me shtigjesh të udhëheq rruga drejt krahinës së Dibrës. Peshkopia është zemra e zonës, ku qyteti i ri kombinohet me qytetin e vjetër. Qyteti i Peshkopis është qytet i famshëm për bulevardin e blinave, i cili mbulohet përgjatë gjithë gjatësisë nga drurët dekorativ të blinëve. Destinacionet turistike që sugjerohen për të vizituar në qarkun e Dibrës janë të shumta, ku mbizotron natyra, ajri i pastër dhe gatimet bio të zonës. Mali i Korabit, i cili ndryshe njihet edhe si çatia e Shqipërisë, është maja më e lartë e vendit tonë. Ky destinacion vizitohet nga turistë vendas dhe të huaj në çdo sezon, pasi është shumë tërheqës e ku mund të gjeni bukuri natyrore të rralla. Zona e malësive të Dibrës njihet për më shumë se 50 monumente natyrore të cilat ruhen me fanatizëm nga banorët. Të konsideruara perlat e Dibrës, bjeshkët e Gramës janë një nga pikat kyçe të parkut kombëtar Korab Koritnik dhe ndodhet në një lartësi prej 2345 metra, ku në kontakt me natyrën kupton se këtu çdo gjë është ruajtur me fanatizëm nga banorët e zonës, të cilët në bazë të ligjeve të pashkruar përfshinin edhe mbrojtjen dhe moscënimin e pyjeve. Mali i Gramës, me bjeshkët e saj, është i pasur me shumë monumente natyrore fantastike, nga të cilat përmendim pasqyrat e Gramës, karsta e malit të bardhë, shlinasi i Vrentit, bjeshka e zonjave, si dhe liçeni i Gramës. Nëse do të njiheni me të shkuarën e qytetit, atëherë ideali është Muzeu i Dibrës, i pozicionuar në qendër të Peshkopis, që u mundëson një takim interesant me të shkuarën e kësaj zone, përmes pavioneve historike, etnografike dhe arkeologjike. Ligjat e Peshkopis njihen prej kohësh për moshën e tyre shekullore. Kurimi dhe shërimi në ujërat termal të qytetit të Peshkopis është atraksioni më i famshëm turistik në Dibër. Harmonizimi i vlerave kurative me mjedisin e bukur përreth e bën këtë zonë një destinacion turistik me burime ujore të shumta, të nxehta dhe të ftohta. Pyje, vendbanime historike që pëlqejnë nga amatorët e ecjeve në natyrë dhe nga ku kjo zonë njihet edhe si lugina e shërimit.
Malet e Lurës do t'ju prezantojnë një bukuri natyrore manitse që vështirë të ndaleni. Të shtrira në malësinë e Lurës janë plot 12 liçene që zbukurojnë të gjithë parkun kombëtar të Lurës, kundër më të mëdhenjt e më mbreslënësin përmenden: liçeni i Madh, liçeni i Zi, liçeni i Luleve, liçeni i Rrasave, liçeni i Hotit e të tjerë. Rabdishti dallohet për arkitekturën e veçantë të banesave. Është një nga fshatrat më karakteristike në Dibër, pasi ka ruajtur me fanatizëm ndërtimet tradicionale prej guri. Sa po futesh në fshat të tërheqin vëmendjen kaldrëmat, sokaqet, si dhe dyert e mëdha prej druri. Nëse do të shëtisnit përreth fshatit, do të dallonit burimet e shumta ujore, të cilat i japin një tjetër bukuri vendit, por mbi të gjitha ato njihen për cilësitë e larta kurative. Drini i Zi dhe gjithë luginat e tij mbeten një hapësirë për tu eksploruar në Shqipëri. Lumi më i gjatë që përshkon verilindjen e Shqipërisë deri në detin Adriatik në perëndim është një nga atraksionet që po zbulohet edhe si hapësirë për sporte ujore. Drini i Zi përgjatë gjithë luginës së tij është zonë e bukur e cila mbetet manice në çdo anë të saj, me brigjet e gjëra, ngushticat dhe kodrinat përreth. Kanionet e Drinit të Zi dhe larmishmëria e rrjedhës së lumit janë fantastike për sportin e aventurës së rafting. Bjeshka e Hinoskes, të cilat karakterizohen nga kullota të gjëra malore, është pjesë e destinacionit më të afërt malor nga qyteti i Peshkopis. Gjatë verës kjo zonë është e populluar nga banorët vendas, që grumbullojnë bimë mjekësore si boronica, çaji i malit, manafera e të tjerë. E nëse do të vizitoni këtë zonë, do të merrni me vete edhe shijen e vërtet të traditës shqiptare, jo vetëm gatime tradicionale, por edhe në kulturë. Radomira është vendi ku nis rruga turistike për të ngjitur në malin e Korabit dhe është pjesë e parkut natyror Korab Koritnik. Në bjeshkët e Dibrës, rreth 35 km larg Peshkopis, ju do të zbuloni një copë të gjelbër magjike, e cila të befazon nga bukuria e lëndinave, maleve dhe përrojit përrallor të Veleshicës.
Prizreni është një nga qytetet më të rëndësishme historike të Kosovës. Mbi këtë qytet të vjetër gjendet Kalaja, e vendosur në maj të Kotrës. Kjo kala ka hyrje pa pagesë dhe është e hapur 24 orë në ditë për vizitorët e shumtë që vinë këtu. Ai ka një numër të shumë të rrugëve të vjetra dhe ndërtesa historike për të zbuluar. Është shumë e kënaqshme të kalosh disa orë vetëm duke ecur nëpër rrugët e vjetra otomane dhe duke parë arkitekturën e bukur. Prizreni gjithashtu ka një numër të konsiderueshëm të xhamive, ku mendohet se janë 40 të tilla. Xhamia Sofi Sinan Pasha u ndërtua në vitet 1600 dhe është një nga vendet më të rëndësishme të perandorisë osmane në vend. Xhamia e dytë është Xhamia Bayrakli. Kjo xhami e shekullit të 14 konsiderohet të jetë një nga më të bukurat në Kosovë. Fal pozitës së favorshme gjeografike, gërshetimit harmonik të këtyre kulturave gjatë historisë dhe një numri të lakmueshëm të monumenteve të gjitha kohërave, Prizreni me plot të drejtë mban epitetin qytet muze. Muzeu në Qiellin e hapur apo edhe të Dubrovniku i Ballkanit, për t'u radhitur si njëri ndër qytetet më të bukura të Kosovës. I vendosur rreth maleve të Sharrit, Prizreni gjatë historisë ishte i njohur si qendër e rëndësishme, kulturore, ekonomike e diplomatike. Treva e Prizrenit është e banuar prej kohësh të lashta dhe ruan dëshmi e monumente arkeologjike nga koha e Neolitit, Bronzit, Hekurit, Antikitetit e këtej. Kjo dëshmohet nga artefaktet e shumta të zbuluara me rastin e gërmimeve arkeologjike të bëra në një varg lokalitetesh. Të dhënat arkeologjike dëshmojnë se Prizreni është njëri ndër qytetet më të vjetra të Evropës juglindore e më gjerë. Prizreni është vendi ku takohen kulturat dhe qytetërimet e ndryshme, kontributi të cilëve ka qenë qendror që qyteti sot të jetë vlerë e qytetërimit botror, sa i përket trashëgimisë kulturore. Në Prizren jetojnë shqiptarët, turqit, romët, bosnjakët, serbët dhe të tjerë. Në mozaikun e përkatësive fetare të qytetarëve të Prizrenit dominohen besimi islam, pastaj besimi katolik, ortodoks dhe besimet e tjera. Prizreni bën pjesë në mesin e qyteteve natyrore, ku intervenimi i dorës së njeriut është mjaft i vogël në krahasim me bukuritë që i ka krijuar vetë natyra. Mbi këtë kontekst të përkryer natyror dhe relief mjaft të përshtatshëm gjeografik, është ndërtuar e gjithë arkitektura dhe civilizimi shumë shekullor i Prizrenit. Prizreni është qyteti i artizanateve. Zanatet vazhdojnë paralelisht me tradicionalen, si për shembull telat e argjendit që ende punohen me një disiplinë dhe dashuri të zjarrt. Qyteti i Prizrenit është i njohur që nga antikiteti si një vend unik në Ballkan për vlerat e trashëgimisë kulturore, të civilizimeve dhe religioneve të ndryshme. Fal pozitës së favorshme gjeografike, gërshetimit harmonik të kulturave gjatë historisë dhe një numri të monumenteve të trashëgimisë kulturore të gjitha kohërave. Qyteti i Prizrenit, si ndër qytetet më të bukura, e mban epitetin e qytetit muze. Muzeut në Qiellin e hapur apo edhe të Dubrovnikut të Ballkanit.
Kalaja e Prizrenit është një monument i trashëgimisë kulturore i cili gjendet në qytetin e Prizrenit. Kalaja e Prizrenit konsiderohet simboli i qytetit të Prizrenit dhe një element me rëndësi në identitetin kulturor të Kosovës. Kalaja e Prizrenit është ndërtuar në një kodër të lartë, në një ambient piktoresk dhe në një pozitë jashtëzakonisht strategjike. Kalaja ngrihet mbi qytetin e Prizrenit, sikurse edhe mbi luginën e thellë të Lumbardit dhe rrafshit të Dukaqinit. Një rrugicë nga qendra e qytetit të shpihen në Kala. Zgjat rreth 15 minuta ecje në këmbë dhe ju mund të kënaqeni me pamjen e plotë të qytetit, të fotografoni apo thjesht të shikoni diellin duke perënduar. Nëse vini në Prizren, duhet me patjetër të vizitoni shtëpinë muze të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Shtëpitë e ulta ku antarët zhvillonin mbledhjet e tyre sot janë kthyer në muze. Sigurisht nuk duhet humbur vizita ku do të përjetoni një pjesë të rëndësishme të historisë shqiptare. Ura e vjetër e gurit në Prizren është një monument i trashëgimisë kulturore në Prizren. Ura gjendet në qendrën e qytetit të vjetër, përmes të cilës kalon lumi i bardhë. Në anën lindore të saj gjendet ura e Arastës, kurse në anën perëndimore gjendet ura e Naletit. Në bazë të materialit, stilit, teknikës së ndërtimit, supozohet se ura është ndërtuar ka fundit të shekullit 15 ose në fillim të shekullit 16. Përgjatë historisë, Prizreni është njohur me kultura të ndryshme, të cilat shihen edhe në disa nga pjesët më të rëndësishme të qytetit. Çarshia e vjetër, e ndërtuar rreth shekullit 15, e shtruar me kaldrëm e me rrugica të ngushta, gjet një shëtitje në një zonë ku do të dalloni ndikimin e arkitekturës otomane, duke kaluar në sheshin e Shatërvanit apo xhamin e Sinan Pashës. Gjatë gjithë kohës do të shoqëroheni nga rrjedha e lumit Bistrica, Lumbardi. Prizreni është i njohur për përgatitjet nga brumi, ndër të cilat quhen pogaçja, toplia, pitajka me vezë, pitja dhe flia. Gjellët tradicionale të Prizrenit përbëjnë esencën e kuzhinës prizrenase. Gjithashtu, Prizreni shuhet edhe me lloje të ndryshme ëmbëlsirash, si sheqerpare, tespishte, baklava, sytllaç, tullumba dhe hallv, të cilat janë ndër më të preferuarat. Për të mos humbur asnjë nga postimet e reja që ne publikojmë në YouTube, ju sugjerojmë të klikoni në butonin subscribe, por edhe në shenjën e ziles në mënyrë që të njoftoheni gjithmonë që ne publikojmë një video të re në kanal. Ndërkohë, ju mund të sillni mendimet apo opinionet mbi këtë video, por edhe për video të tjera me komentin tuaj në YouTube.
Prishtina, kryeqyteti i Kosovës, është një qytet shumë i gjallë dhe shumë njerëz hyjnë në vend për ta vizituar apo për të kaluar ditë të bukura në atraksionet turistike në këtë qytet. Prishtina ka një jetë nate nga më të mirët në Ballkan, muze interesante dhe të tjera gjëra që ne do t'ju sugjerojmë që t'i vizitoni në këtë reportazh. Prishtina është kryeqyteti i Kosovës, ku mund të shkohet edhe me autobus nga Shqipëria, Maqedonia, Serbia dhe Bosnia, gjë që e bën atë një destinacion të madh në një turne në Ballkan. Prishtina nuk konsiderohet si një vend fotoshenik, por ka një tërheqje melankolike në llojin e saj. Ja cilat janë vendet më unike që vlen të fotografohen dhe të fiksohen bukur në kujtesën tuaj. Sheshet e Prishtinës. Me të hyrë në Prishtinë, ju do të shihni menjëherë sheshet dhe shëtitoren kryesore të saj, që kanë një pamje shumë të bukur, me njerëz që ecin dhe shëtisin në këto hapësira kaq tërheqëse. Të rinj, fëmijë, prindër dhe gjithkush bën shëtitje pothuajse çdo ditë këtu në shëtitoren kryesore të Prishtinës. Biblioteka Kombëtare e Kosovës. Një ndërtesë e tillë, kushtuar vetëm librave, është një mrekulli e vërtet. Por do të çuditeni më shumë kur të mësoni se nuk konsiderohet si një ndërtesë e bukur, madje futej tek lista e ndërtesave më të shëmtuara në Prishtinë. Gjithsesi, ja vlen ta vizitoni të paktën një herë, sidomos për të parë kontrastin midis pjesës së jashtme të bibliotekës me pjesën e brendshme të saj, e cila ngjason më tepër me një muze sesa me një bibliotekë. Monumenti Newborn, një nga vendet më të bukura që mund të vizitosh në Prishtinë. Nuk mund të humbisni rastin për të vizituar monumentin Newborn, ngritur në vitin 2008, ditën kur Kosova shpalli pavarësi nga Serbia. Ky monument, i cili ndryshon në ngjyrat dhe temën e tij çdo vit, është një ikonë e pavarësisë dhe identitetin kosovar. Muzeu i Kosovës. Ky muze përfshin një koleksion me më shumë se 50.000 eksponate të profileve të ndryshme, prej pavionit të arkeologjisë, teknologjisë, historisë, natyrës, etnokulturës, trashëgimisë e të tjerë. Ndërtesa kryesore e Muzeut të Kosovës është një objekt i bukur që gjendet në afërsi të kuvendit të Republikës së Kosovës, në rrugën Nazim Gafuri. Muzeu Etnologjik i Prishtinës. Në Kosovë, përveç bukurive natyrore, ata që duan të shijojnë edhe vlerat e trashëgimisë kulturore të Muzeut Etnologjik, ne ju sugjerojmë ta vizitoni këtë muze. Pasi aty do të shohim pamje të bukura të vlerave kulturore dhe nostalgjinë e kohëve të dikurshme të shekullit të 18. Sahatkulla në Prishtinë. Është një monument i vjetër i trashëgimisë kulturore që ndodhet në kryeqendrën e Republikës së Kosovës, në Prishtinë. Sahatkulla gjendet në bërthamën e zonës kulturo-historike të Prishtinës, pranë shkollës së mesme Gjimnazi Sami Frashëri. Xhamia e Madhe e Prishtinës gjendet në rrugën Nazim Gafuri. Është një monument i trashëgimisë kulturore në Prishtinë. Ky monument është i kategorisë arkitekturore dhe janë të shumtë vizitorët që vijnë në këtë vend të shenjtë.
Katedrali e Nën Terezës në Prishtinë është një katedrale katolike. Në vitin 2007, qeveria e Kosovës ka miratuar planet për ndërtimin e katedrales, dedikuar misionares Nën Tereza. Ajo është inauguruar më 26 gusht të vitit 2010. Parku i Gërmis. Nëse dëshironi të kaloni një pjesë të kohës në natyrë, atëherë vizitoni Parkun e Gërmis, jo më shumë se 5 kilometra nga qendra e qytetit. Parku i Gërmis ka një sipërfaqe prej 1126 hektar. Ky park është një zonë e mbrojtur e natyrës, i shpallur nga viti 1987. Parku i Gërmis paraqet një pasuri natyrore shumë të rëndësishme, jo vetëm për Prishtinën, por edhe për tërë Kosovën. Jeta e natës me plot gjallëri në Prishtinë. Nga të gjitha qytetet e Kosovës, Prishtina zë vendin e parë për jetën e natës. Duke qenë se janë të shumë të rinj që vijnë për t'u argëtuar në këto bare, nuk ka se si të mos jetë jeta e natës me gjallëri dhe atmosferë vibrante në kryeqytetin e Kosovës. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Për të mos humbur asnjë nga postimet e reja që ne publikojmë në YouTube, ju sugjerojmë të klikoni në butonin subscribe, por edhe në shenjën e ziles në mënyrë që të njoftoheni gjithmonë që ne publikojmë një video të re në kanal. Për më shumë, ju shfaqim videon pa koment. Ndërkohë ju mund të sillni mendimet apo opinionet mbi këtë video, por edhe për video të tjera me komentin tuaj në YouTube. Show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bones, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling but the feeling is all gone.
Përmeti, rrethi i Përmetit është pozicionuar në juglindje të Shqipërisë, buzë Vjosës e rrëz malit të Dhëmbelit. Përmeti është një nga qytetet më tërheqës dhe më atraktiv nga pikpamja turistike në shkallë kombëtare. Për shkak të pozicionit gjeografik shumë të favorshëm, klimës së tij të përshtatshme e sidomos mikpritjes mbreslëndse, Përmeti është një zonë që ka një shkallë të lartë vizitorësh të huaj dhe vendas. Përmeti, apo siç njihet ndryshe qyteti i trëndafilave, është vendi i cili do t'ju surprizojë në shumë aspekte, jo vetëm në kulturë dhe traditë, por edhe në peizazhe natyrore e shije unike të gatimeve që vetëm zonjat përmetare dinë të bëjnë. Përmeti është vendlindja i pishtarëve të rilindjes kombëtare, vëllezërve Frashëri, i Atë Stath Melanit, artistëve në fushën e pikturës, skulpturës, historisë, gjuhësisë, muzikës popullore, si Dora Distra, Odise Paskali, Janaj Paço, Fatmir Haxhiu, Hektor Dule, Stefanaj Pollo, Androkli Kostallari, Nonda Bulka, Kristo Frashëri, Mentor Xhemali, Laver Bariu, Tefta Tashko e të tjerë. Pjesa e vjetër e qytetit ka rrugica karakteristike me kaldrëm dhe shtëpi me arkitekturë të veçantë. Ndërsa në periferi ka disa ura tipike me harqe, ndërtuar në shekullin e 18, si ajo e Katiut, Bënjës e të tjerë. Përmeti është i pasur me kulturë dhe traditë dhe nëse vjen në këto zona, është e pamundur të mos vizitohen fshatrat karakteristik të ndërtuar në gur. Shtëpit janë kryesisht të ndërtuara me gur dhe dy katëshe, të pozicionuara në mes të natyrës të cilat ofrojnë pamje mbreslëndse. Dhe nëse do të vizitoni Përmetin, ju këshillojmë të bëni një xhiro në fshatrat Kosovë, Bënj, Leuz, Buhal, Lip dhe Ogdunan. Guri i qytetit, i konsideruar si simboli i qytetit, është një masiv shkëmbor anës Vjosës, 42 metra i lartë dhe 650 metra katror, i cili mbart shumë histori dhe legjendë. Sipas gojedhënave, kryezoti i krajinës së Përmetit, Premti, që i dha emrin qytetit, kishte ndërtuar mbi gurin e qytetit një kala. Sot kalaja është rrafshuar dhe ka mbetur vetëm muret. Në fund të shekullit të 4, ushtria e Sultan Mehmetit erdhi të pushtonte Përmetin. Kryezoti i qytetit që kishte ndërtuar kalan nuk jetonte më dhe nipi i tij Gjergje kishte pushtetin. Ai kishte një vajzë Djestrën me foshtje në gjim. Pushtuesit turq kërkuan çelësat e fortesës dhe dorëzimin e vajzës. Djestra, për të mos ju dorëzuar turqve, mori djalin dhe u hodh nga maja e shkëmbit. Mbi gur janë disa shenja, dora e foshnjës ose vijat e djepit. Hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Gryka e Këlqyrës, ndryshe njihet edhe si parajsa e 1001 burimeve, kur ndërthuret bukur peizazhi natyror me bindësinë që gjendet përgjatë burimeve ujore. E konsideruar për një formim shkëmbor shumë të veçantë, kjo gryk i dhuron një pamje mahnitëse kësaj zone. Ajo është vend pushimi ku derdhet lumi Vjos dhe përgjatë saj ndodhet edhe një nga burimet ujore më të bukura të Shqipërisë, burimi i ujit të zi, një vend i mrekullueshëm që vlen të vizitohet. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bone, I
I'm remembering the words you told. Ujërat e Bënjës ndodhen vetëm 13 kilometra larg qendrës së Përmetit. Vitet e fundit është kthyer në një nga vendet më të frekuentuara. Këto ujëra termal njihen që nga antikiteti si burime sulfurore që dalin nga një çarje e thellë tektonike. Çdo burim zotëron veti terapeutike të ndryshme për kurim sëmundjesh. Dy prej më të mëdhenjve në këmbët e urës së katiut thuhet se bëjnë mirë për shqetësimet e stomakut dhe për sëmundjet reumatizmale. Feeling, but the feeling is all gone. Pjesa më autentike e banjave është se ato janë vaska prej guri. Vaskat termale të Bënjës ndodhen jo shumë larg Përmetit dhe nëse i vizitoni ato, do të gjeni një përzierje unike mes historisë, aventurës dhe natyrës. Kanjoni i Lengaricës. Përveç banjave termale, gjatë verës mund të vizitohet edhe kanjoni i Lengaricës, duke ecur në shtratin e Përrojt për të shijuar pamjen breslënse. Kanjoni i Lengaricës është një nga eksperiencat e cilat do të mbetet gjatë në mendjen tuaj në saj të rrugtimit spektakolar mes shkëmbimeve të krijuar prej miliona vitesh. Kanjoni ka një gjatësi të konsiderueshme prej 4 deri në 5 kilometra dhe lartësinë deri në 150 metra dhe përbëhet nga shkëmbim ngëlqëror. Gjenden edhe shpella midis të cilave përmendim, shpellën e Pëllumbave dhe shpellën e Katiut, të përdorura si vendpanime në kohën antike. Për më të apasionuarit e natyrës, parku kombëtar Bredhi i Hotovës është ideali. I pozicionuar rreth 35 km larg qytetit të Trëndafilave, ky park konsiderohet si më i madhi në Ballkan. Parku Bredhi i Hotovës mund të vizitohet jo vetëm për turizëm natyror, por edhe kulturor, me që rreth tij shtrihen disa fshatra me një traditë kulturore të veçantë. Mund të përmendim fshatin Frashër, ku ndodhet edhe shtëpia muze e vëllezërve me të njëjtin emër, si dhe teqeja e Frashërit. Disa nga atraksionet turistike për të vizituar në Përmet janë ujërat termal të Bënjës, kanjoni i Lengaricës, kisha e Shën Maris, fshati Leus, guri i qytetit, parku kombëtar i Bredhit të Hotovës, ujvare e Sopotit, gryka e Këlqyrës. Lushnja. Bashkia e Re Lushnjë kufizohet në veri me bashkitë Rogozhin dhe Peshin, në lindje me bashkinë Divjak, në jug me bashkitë Fier dhe Roskovec, ndërsa në perëndim me bashkinë Velsh. Kryeqendra e Bashkisë së Re është qyteti i Lushnjës, që sipas censusit të vitit 2011 numëron një popullsi prej 83.659 banor, ndërsa në regjistrin civil rezulton 127.438 banor. Kjo
Kjo bashki përbëhet nga 11 njësi administrative dhe ka në administrimin e saj një qytet, 85 fshatra dhe një zonë përgjithsisht rurale, ku 63% e popullsisë jetojnë në fshat. Lushnja është edhe zona bujqësore më e rëndësishme e Shqipërisë, me prodhime të bimëve të arave, zarzavateve, prodhimeve blektorale të zonave të ulta, si dhe ullinj e vreshta në zonat kodrinore. Pjesë e bashkisë së re do të jetë edhe pika turistike e manastirit të Ardenicës, e cila gjendet në njësinë administrative Kolonjë. Lushnja në qytet ka 3 qendra muzeale, ato historike brenda të cilës është edhe Galeria e Arteve, Shtëpinë Kongresi i Lushnjës dhe Muzeun e Sportit nga më të rrallat në Shqipëri, 2 dhoma muze për Kongresin Kombëtar Arsimor të vitit 1920 dhe ato të dëshmorëve. Sakash në qytet ka dhe një monument të realizmit socialist, vepër e skulptorit të njohur Perikli Çuli, mjaft i kërkuar nga turistët amerikan, çek dhe gjerman, por edhe shqiponjën obelisk kushtuar Kongresit Kombëtar të Lushnjës të janarit 1920, si dhe memorialin që dëshmon aktin e ngritjes së flamurit dhe shpalljen e pavarësisë më 27 nëntor 1912. Manastiri i Ardenicës, pak larg në të djathtë të autostradës Lushnjë-Fier, në një kodër të mbuluar me pyje pishe, është një nga manastiret më të rëndësishëm të trashëgimisë kulturore të Shqipërisë, i cili ka pak vizitor. I ndërtuar në mesjet, në kreun e kodrave mbi fshatin Ardenicë, ai ruan piktura me vlera të rëndësishme. Sipas enciklopedisë shqiptare, një gur me bishkrim në hyrje mban si datë ndërtimin vitin 1417, por ndërtime më të vjetra që vijojnë të ruhen i përkasin gjysmës së parë të shekullit të 8. Manastiri i Ardenicës përbëhet nga konakët që janë ndërtuar më vonë, Kisha e Shënmërisë dhe Kapela e Shën Triadës. Kisha e Shënmërisë, sipas mbishkrimit të muraleve, është ndërtuar më 1743 dhe është pikturuar 2 vite më vonë nga piktorët Athanas dhe Konstantin Zografi. Ikonastasi mban disa ikona që i përkasin Konstantin Shpatarakut, ndër të cilat është një ikonë e Shëngjon Vladimirit. Kisha paraqet një bazilik trenefshe me tavan të rrafshët, ku në murin perëndimor ruhen edhe piktura më të vjetra. Divja ka një qytet i ri dhe një bashki më vete, gjithsesi brenda kontureve të hershme të Lushnjës. Bukuria e natyrës flet vet. Pishat, mbi 10 kilometër bregdet, vlerat kurative të asamblit harmonik, pyll, rër, det, ecit në natyrë e tjerë, e bëjnë atë më të kërkuarën dhe më të bukurën që e meriton vlerësimin perl të natyrës.
Këtu mund të ofrohen garat e hipizmit, lundrimit dhe të eksplorimit të pyllit të saj. Jo shumë larg nga Divjaka ndodhet edhe laguna e Karavastas, tashmë zonë mbrojtur. Moratoriumi për gjuetin e ka gjallëruar tërzonën me prurje të mëdha shpendësh, mbi të cilat qëndron Zoti Mbret, pelikani kaçurrel, i vetmi në llojin e vet në të gjithë mesdheun. Është afërmendjes që në këto hapësira mund të njihesh e të shijosh dhe gatimet tipike të zonës, gjithmonë të bollshme, të shumëllojshme e të freskëta, fal restoranteve të vendosura buz rrugës. Kudo në Lushnjë gjen mikpritje, njerëz të mirë dhe mbi të gjitha, ndihesh si në shtëpinë tënde. Me pak fjalë, Lushnja i ka të gjitha mundësitë reale për zhvillimin e turizmit. Mjafton që ju ta vizitoni. Korça është një qytet në Shqipërinë juglindore dhe qendra e prefekturës me të njëjtin emër. Gjithashtu është një nga bashkitë më të mëdha të vendit me rreth 130.531 banor. Korça njihet si qyteti më romantik i Shqipërisë, që nga serenatat e famshme në pranverë tek dëbora që vesh çatit në dimër, Korça di të jetë gjithmonë poetike dhe frymëzuese. Shtëpi tradicionale, rrugicat me kaldrëm, ajri i freskët dhe mikpritja ndërthuren së bashku për të krijuar një atmosferë të ngrohtë e festive që nuk ka të krahasuar. Jo pak herë duhet ju ketë ndodhur të dëgjoni etiketimin Parisi i vogël për Korçën, që ngjan i merituar kur sheh se pikërisht në këtë qytet ndodhen disa nga institucionet e kulturës apo muzeumet më tërheqëse të vendit. Pazari i vjetër i rinovuar së fundmi është gjithmonë i mbushur me vizitorë. Vilat karakteristike të kthyer në bare e restorante moderne i kanë dhënë një gjallëri Korçës përgjatë gjithë vitit. Specialitetet e kuzhinës si lakrori apo kornackat këtu serviren si askund tjetër, e ndaj çdo udhëtim drejt të Korçës apo dhe fshatrave përreth si Voskopoja, Dardha apo Boboshtica do të jenë plot me shije që do t'ju mbështjellin bukur kujtimet nga ky vend. Turizmi në këtë qytet ka dy pika të rëndësishme e të frekuentuara shpesh nga turistët, fshatrat Voskopoj e Dardha.
shtëpia në Korçë, shumë afër qendrës, ka një shtrirje prej 100.000 metra shkatror dhe mund të konsiderohet si mushkëria e qytetit. Ai është i frekuentuar në çdo stin dhe është vendi i duhur për ata që duan të relaksohen e të shijojnë qetësinë e natyrës, pse jo të sodisin dhe skulpturat në gur që ndodhen në hyrje të parkut. Katedralja Ringjallja e Krishtit është e pozicionuar në qendër të Korçës dhe është pika më atraktive për çdo turist. Ajo është ndër godinat më të rëndësishme të qytetit, edhe pse ndërtuar pas viteve 90, është një ndër objektet e kultit më të njohura në Shqipëri. Në pedonalen e Korçës mund të shijoni aromën e vërtet të këtij qyteti. Aty gjen traditën, historinë dhe kulturën e kësaj zone. Rrugët me kaldrëmse dhe lokalet e restorantet të cilat ndërthurin shumë mirë tradicionalen me modernen e bëjnë këtë zonë një ndër më të frekuentuarat e qytetit të serenatave. Pazari i vjetër i Korçës është pika kryesore ku gëlojnë turistët dhe është një objekt me vlera historike dhe kulturore dhe një xhiro në këtë zonë është e pashmangshme. Aty mund të gjeni të gjitha llojet e suvenireve, që nga ato të traditës deri tek prodhimet agrobujqësore të zonës. Rrugicat ose siç njihen ndryshe sokakët e Korçës janë pjesë e traditës së qytetit. Ato kanë histori dëshmitare të çdo faze të historisë, por mbi të gjitha kanë qenë dëshmitare e çdo tingulli dashurie që janë kënduar nga dritaret me kortinka. Nëse ju pëlqen të ecni, ne ju këshillojmë të vizitoni malin e Moravës, i cili ju dhuron surpriza të shumta në çdo stin. Në mal do të gjeni kryshin e madh dhe kishën e Shën Ilias. Fshatrat dhe bukuritë natyrore përreth Korçës që ju rekomandojmë të vizitoni janë Voskopoja, Dardha, Prespa, Ishulli i Maligradit, Boboshtica, Vidhkuqi, Mali i Moravës. Shumë ju shfaqim videon pa koment. Ndërkohë ju mund të sillni mendimet apo opinionet tuaja mbi këtë video, por edhe për video të tjera duke shprehur dhe dhënë komentin tuaj. Gradici është qyteti turistik i buz liçenit të mrekullueshëm të Ohrit dhe është qytet palësërisht shqiptar, siç thot Lazgushi i Madh. Është i
i bukur jo vetëm prej natyre, por është edhe një qytet i lashtë me tradita të hershme kulturore dhe artistike. Pogradici është qyteti i luleve, i verës, i Koranit që vështirë se gjendet tjetër kund, por edhe i mikpritjes. Banorët janë të sjellshëm dhe mos u çudisni nëse ju ftojnë për një pije apo për një pjatë reçel që anvisat pogradecare din të përgatisin në mënyrë aq të përsosur. Ai prej kohësh është quajtur qyteti i luleve dhe i gjelbërimit. Ju mund të shëtisni në shëtitore një maji përgjatë plazhit të qytetit e të shihoni peizazhin e mrekullueshëm të liçerit që dremit. Të pini diçka në freskinë e hijeve të pemëve dhe në mbrëmje të bëheni pjesë e xhiros tradicionale pogradecare. Nëse dëshironi, ju mund të vizitoni pikën turistike të Drilonit, 4 kilometra nga qyteti i Pogradecit, me burimet e tij të pastra dhe peizazhin që të mahnit. Plazhi i Pogradecit ndodhet brenda një qytet përgjatë shëtitores një maji dhe është një plazh i bukur me rër, ujë të pastër dhe mundësi për argëtim. Gjithashtu ka edhe disa plazhe të tjerë private publik me rër e guralec të vegjël. Jashtë qytetit mbreslënës janë plazhet me ujë të kristalt të Linit dhe të Tushemishtit. Në plazhet kryesore ju mund të merrni me qira varka të ndryshme për të lundruar. Mund të zgjidhni një varkë me drejtues apo të lundroni vetë. Gjithashtu në portin e qytetit ndodhet edhe një anije që ju shëtit përreth liçenit të Orit. Në qendrën e Pogradecit në sheshin e quajtur Odeoni, çdo mbrëmje gjatë sezonit të verës organizohen shfaqje të ndryshme kulturore dhe artistike. Jeta e natës në Pogradec gjallërohet mjaft në sezonin e verës. Driloni është fshat karakteristik i zonës. Rrjedhat e ujrave që derdhen në liçen, urat e vogla me dru, lulishtet e rrethuara nga shelgjet, varkat që lëkunden mbi rrugicat ujore e kanë kthyer këtë vend në një nga pikat më tërheqëse për turizmin. Flora dhe fauna e Drilonit janë nga më të shumëllojshmet në Shqipëri. Pyjet e freskëta të këtij fshati ku rrjedh dhe lumi i të njëjtit emër krijojnë një ambient të freskët e relaksues. Për këtë arsye, Driloni është edhe vendi ku ish diktatori Enver Hoxha zgjidhte të kalonte pushimet e tij. Pas Drilonit në radhë vjen Tushemishti. Fshati është përshtatur më së miri me hotele dhe shtëpi akomoduese për vendas dhe të huaj. Fshati i Lin është tërheqës për shpirtrat artistik. Në këtë fshat gjendet një nga mozaikët më të vjetër të rajonit lindor. Ky zbulim arkeologjik i përket shekullit të 6 dhe është i skalitur në dyshemen e një bazilike të vjetër. Zbukurimet mbi mozaik janë të veçantë e të punuar me ndjeshmëri. Në skajin e kundërt të gatishullit të Linit gjenden dy fshatra të tjerë, me natyrë liçenore dhe me hapësira të mira urbane për pushim. Në rrethinat e Pogradecit gjenden edhe degëzimet të rrugës së vjetër Egnatia, që në lashtësi lidhte Romën me Konstantinopolin. Gërmimet arkeologjike kanë zbuluar gjurmë të jetës së hershme në këtë njësi gjeografike të Shqipërisë, ku quhet Selca, me dëshmi domethënëse për vendbanimet ilire. Varet monumentale të Selcës të gërmuara në masive shkëmbish, rënojat e kështjellës së Pogradecit ndërtuar mbi një kodrin që sheh deri në Ohër, janë vende të rekomanduara për të apasionuarit e turizmit arkeologjik.
është një nga qytetet më të vjetra në vendin tonë. Ajo është kryeqendra nga mund të nisë udhëtimi për të vizituar veriperëndimin e Shqipërisë. Brenda qytetit ka disa vende historike për të vizituar, që nga Kalaja e Lashtë, muze, kisha, shtëpi historike, monumente kulti, institucione të kulturës e të tjerë. Ndërsa në natyrë mund të shkoni në Shirok, Velipoj, Franz Josef, Lezhë, Shëngjin, Kune, Vajin. Shkodra është një nga qytetet më të rëndësishme të Shqipërisë dhe dihet gjithashtu që është dhe qendra e katolicizmit, kulturës dhe harmonisë shqiptare midis feve të ndryshme. Një nga pikat kryesore të qytetit është Kalaja e Rozafës, e cila ngrihet mbi një kodër shkëmbore në perëndim të qytetit, e rrethuar nga ujërat e tre lumenjve, Drinit, Bunës dhe Kirit. Vizitoni muzeun historik, fototekën Marubi, si dhe lagjet me arkitekturë veneciane të Gjuadolit dhe Sereqit. Pranë qytetit shtrihet liçeni i Shkodrës, liçeni më i madh i gatishullit ballkanik, me pikat e Shirokës dhe Zogajt. Shkodra mund të shërbejë si bazë për të vizituar objekte të tilla natyrore si ishullin e Franz Josefit, në Grykderdhjen e Bunës si dhe plazhin ranor të Velipojës. Shkodra është qyteti shqiptar që më shumë se të tjerët njihet si qyteti i biçikletave. Ndaj mos hezito të marrësh një me qira e të vizitosh disa nga atraksionet e sipërpërmendura, apo dhe të eksplorosh tigje të tjera që gjenden në qytet apo rreth tij. Liçeni i Shkodrës është liçeni më i madh i jugut të Evropës dhe një nga bukuritë e shumta që Shkodra ofron për turistët. Liçeni që ndan kufijtë e Shqipërisë nga mali i Zi ka një sipërfaqe prej 368 km2. Një nga mënyrat më të mira për ta vërtetuar si duket liçeni është duke ndjekur me makina apo biçikletë rrugën për Shirok, ku merr formë edhe lumi Buna. Nëse ngjiteni në Kalan e Rozafës, do të keni një panoramë vërtet të rrallë të liçenit dhe pikës ku Buna degëzohet deri në takimin me lumin, Drin dhe Kir. Bregu i Ranës, Bishti Qendia, Shegani apo Stërbeqi janë disa nga zonat e tjera turistike përreth liçenit që ja vlen t'i vizitoni. Pedonalja në Shkodër njihet edhe si zona më e frekuentuar nga qytetarët apo turistët. Aty bashkohen e tashmja dhe e kaluara, e ku në të gjithë orët e ditës rrethohesh nga vizitor, vendas e shumë të rinj. Ndërtesa aty shumë të larta me oborre të brendshme, dritare të dekoruara deri në detajin e fundit, rrugica të ngushta karakteristike dhe ndriçim romantik gjatë mbrëmjeve janë disa nga elementet të cilat mbushin syrin e vizitorit. Pedonalja lidh qendrën e qytetit me muzeun historik.
Përgjatë kësaj rruge nuk do të shihni vetëm artistët që pikturojnë aty, por do të kaloni edhe ndër shumë studio të ndryshme pikture dhe fotografie. Sheshi i qytetit me dy kaje bulevardesh kombinon godinat e reja me ato të vjetra të viteve 1800. Janë këto shtëpi klasike dykatëshe, shumë prej tyre në stilin venecian, të cilët kanë krijuar një atmosferë sa shkodrane, aq edhe universale brenda këtij qyteti të njohur të veriut të Shqipërisë. Një zonë tjetër për të vizituar është Ura e Mesit, e cila është monument kulture me vlera të mëdha dhe simbol i qytetërimit të lashtë. E ndërtuar në vitin 1768 nga Mehmet Pash Bushati, ura me kurrizë që ndodhet mbi lumin Kir shërbente për të lidhur Drishtin me Shkodrën. Shiroka, e cila ndodhet vetëm 5 kilometër larg Shkodrës, është nga ato bukuri e cila shfaqet si një afresk me liçenin, malin, ajrin e pastër, duke e kthyer këtë vend shumjoshës, jo vetëm për shkodranët, por edhe shumë turistë nga të gjitha trevat shqiptare dhe përtej tyre. Ndërsa 6 kilometra më tej, në pjesën veri perëndimore të liçenit, ndodhet fshati Zogaj, meqense kjo pjesë e bregut të liçenit është vend kurativ, me mikroplazhe të ndërtuara mbi zhavor, ajo ka tërhequr shumë vëmendjen e vizitorëve të ndryshëm, sidomos qytetarëve të Shkodrës në ditët e nxehta të verës. Shiroka të ofron variacione, pasi mund të bëni plazh, të merreni me peshkim, të bëni shëtitje me varg, të ngjiteni në mal, apo të pedaloni. Me siguri një ndër bukuri që do t'ju tërheq vëmendjen do të jetë edhe mozaiku i shtruar me motive të qëllimit, një ftesë për të hyrë në traditën e zonës. Në fakt, për banorët dhe vizitorët, pedonalia është qendra, sepse të gjitha rrugicat të nxjerrin aty. Atraksionet të spikatura turistike në qarkun e Shkodrës janë Kalaja Rozafa, Muzeu Historik, Fototeka Kombëtare Marubi, Liçeni i Shkodrës, Plazhi i Velipojës, Ura e Mesit dhe Thefi. Për më shumë ju shfaqim videon pa koment. Ndërkohë ju mund të sillni mendimet apo opinionet tuaja mbi këtë video, por edhe për video të tjera duke shprehur dhe dhënë komentin tuaj. Lini është një nga fshatrat më interesante dhe piktoresk në Shqipëri. Fshati i vogël Buzliçeni të Orit, 22 kilometra nga qyteti Pogradecit, është i vendosur në një kodër të bukur Buzliçeni të Pogradecit dhe zgjon kuriozitetin e çdo udhëtari apo turisti që udhëton në rrugën Qafsan Pogradec, e cila kalon fare pranë fshatit.
Kjo kërshëri nuk të lë të shkosh më tej pa parë magjinë e këtij fshati, shtëpitë shumë të veçanta të ndërtuara buz ujit dhe të ngritura afër me njëra tjetrën, me shpinga kodra dhe rrugicat e vogla e të ngushta të shtruara me gur të vegjël ku vështirë sa mund të kalosh me makinë. Oborret e shtëpive deri dhe rrugicat mbulohen me pjergulla. Në pjesën më të madhe të këtyre shtëpive, sidomos natën, dëgjohet llokoçitja e valëve të liçenit, lopatet e varkëtarëve dhe zëri i pulbardhave. Lini është një gadishull i vogël në brigjet perëndimore të liçenit të Orit dhe jeta këtu ka filluar në periudhën e parë të epokës së hekurit dhe ka vazhduar deri në kohën e mesjetës së hershme. Banorët e hershëm thonë se fshati më parë, shumë vjet të shkuara, shtrihej deri në mesin e liçenit, por më vonë u mblodh këtu ku gjendet sot. Ka gojdhëna të tjera që thonë se dikur gadishulli i Linit ka qenë ishull i rrethuar nga uji. Veç mozaikut sipër në kodër, në jug të Linit, në liçen, në thellësinë 2-3 metra, ndodhen disa palafite që dëshmojnë për një vendbanim të tipit liçenor ndërtuar në sipërfaqe të liçenit si ajo e Maliqit në rrethin e Korçës, që në atë kohë u quajt Lind. Ky Lind i bukur është një vend i mrekullueshëm pelegrinazhi turistik natyror dhe kulturor. Në Lind ka disa plazhe të këndshëm me ujë të kristalt me rër dhe guralec të vegjël. Një vend i bukur për piknik është edhe vendi i quajtur Mulliri i Vjetër, me burime gurgulluese dhe hije të freskëta pemësh. Këtu ndodhet edhe qendra e rritjes së Koranit, e cila përgatit dhe rrit Koranët e vegjël për t'i lëshuar më pas në liçenin e Ohrit. Është ndëruar në një destinacion të ri turistik në Shqipëri. Shpellat e famshme jo larg kësaj, majat e maleve dhe shtigjet, hanet dhe ushqimi i mirë, uji dhe ajri i pastër janë arsye që të drejtojnë me kënaqësi drejt verilindjes.
Cila është 145 km nga Tirana dhe mbetet e preferuara e adhuruesve të malit, ajri të pastër, qetësisë dhe frymëzimit të natyrës. Kjo qytet alpine mbart në vete të gjitha opsionet turistike për të mirëpritur pranë saj vizitorë vendas dhe të huaj. Po ashtu, Puka njihet për masivin e madh pyjor të pishave, me një sipërfaqe prej 400 hektarësh. Është surprizues qyteti që të shfaqet para syve pas një rruge gjerpëruese mes pishash, pemësh të larta dhe natyre që pret të shpërthejë në gjelbërim nga çasti në çast. Për ata që nuk kanë qenë kurrë ose të tjerë që nuk e kanë shkelur atë zonë prej vitesh, me siguri që do të mbeten pa fjalë prej saj. Kush shkon në Pukë një herë ka dëshirë që të mos e lërë me kaq, pasi do që të shkojë gjithmonë. Resurset e saj turistike janë të shumta dhe nuk mund të shfrytëzohen në pak kohë. Natyra e rrallë magjepsëse e Pukës ka krijuar mundësi të mëdha për zhvillimin e turizmit malor, duke kthyer këtë zonë në mesin e veriut të Shqipërisë në një ofertë turistike të kënaqshme, larg zhurmave të qyteteve të mëdha, larg smogut e ndotjes akustike. Natyra duket se është treguar shumë bujare, me male, lëndina e livadhe të panumërta. Gjithashtu, bimët e shumëllojshme medicinale dhe frutat e egra janë resurse që natyra i ka dhuruar kësaj krajine duke i kthyer hapësirat e gjelbërta të Pukës në një amfiteatër gjigant, joshës e plot surpriza për turistët. Destinacione për të vizituar në Pukë janë liçeni i qytetit, qyteti i Migjenit, mali i Tërbunit, shkëmbi i Zanave, mrizi i Zanave dhe itinerari Pukë, Qelës, liçeni i Komanit dhe shpella e Murgjve.
Berati, i quajtur ndryshe dhe si qyteti i 1/1 dritareve, është qyteti i 9 për nga popullsia në Republikën e Shqipërisë, me një popullsi prej 69.000 banor. Qyteti është qendra e qarkut të Beratit dhe gjendet në jugun e vendit, 70 kilometra në vijë ajrore në jug të Tiranës, përshkohet nga lumi Osum dhe rrethohet nga kodra dhe male ku spikat Tomori, i njohur si park kombëtar. Berati është një nga qytetet më të vjetra të Shqipërisë, me një histori zhvillimi mbreslëndëse. Ai është qyteti mbrojtur nga UNESCO për vlerat e trashëgimisë që dëshmon. Ajo që duhet të dini fillimisht për qytetin është se ndahet në 2 lagje të mëdha, Mangalemin dhe Goricën, ndërkohë që dhe shëtitja në të dyja këto zona ofron surpriza të këndshme. Qyteti Beratit i mbushur me histori dhe kulturë ka gjithmonë me çfarë të befason. Duhet theksuar se në vitin 1961, Berati u shpall zyrtarisht qytet muze. Me pasuri të konsiderueshme monumentesh dhe me vlera të larmishme për nga gjinit, të cilat përbëjnë një dëshmi të trashëgimisë kulturore, historike, artistike, të jetës e të punës të realizuara mjeshtërisht brez pas brezi nga banorët e tij. Në datën 8 korrik të vitit 2008, qyteti u regjistrua në listën e UNESCO-s nga Komiteti i Trashëgimisë Botërore në konferencën e radhës të mbajtur në Kanada, duke e vlerësuar Beratin si shembull i rrallë i arkitekturës tipike osmane. Kjo ka bërë që Berati të kthehet në një destinacion turistik botëror, duke rritur numrin e turistëve vit pas viti. Kalaja është monumenti më antik në qytetin e Beratit. Ajo qëndron ende e fortë dhe sot që prej shekullit të 4 para Krishtit, e vendosur në maj të një kodre, po aq madhështore sa edhe delikate. Kalaja e Beratit është kurora e këtij qyteti të lashtë. Një udhëtim në Berat nuk do të kishte kuptim pa vrojtimin e peizazhit nga lartësia e kalas. Lagja Goricë është një lagje historikisht e krishtere Beratit. Aty shkohet duke kaluar urën e Goricës, një urë që ka një veçori shumë të veçantë. Pavarësisht se është një ndërtim masiv, duke ecur sipër, ura lëviz. Unë ju këshilloj që të ndaleni përafërsisht në gjysmë të rrugës në urë, për të admiruar pamjet e bukura dhe për të marrë disa fotografi në lagjen tjetër historike të Beratit, e cila quhet Mangalem. Mangalemi. Nëse Gorica është tradicionalisht zonë krishtere e Beratit, Mangalemi është një lagje me shumicë muslimane.
nga arsyet që e shtyu UNESCO për të përfshirë Beratin në listën e trashëgimisë njerëzore, përveç bukurisë së saj të pamohueshme, ishte bashkëjetesa e vjetër e feve. Berati është në fakt një nga shembujt më të mirë të bashkëjetesës fetare në Ballkan. Mangalemi është lagja e njohur për shtëpitë e stilit otoman, të mbushura me dritare të shumta, të cilat i kanë dhënë Beratit pseudonimin qyteti i 1/1 dritareve. Një nga objektet historike në këtë lagje është xhamia e Plumbit, ose siç njihet të ndryshe, edhe si xhamia e Beqarëve, e cila në të kaluarën frekuentohej nga djemtë që kërkonin nuse, ndaj ka edhe këtë emër. Kisha e Shën Mëri Vlahernës e shekullit të 13 është kisha më e vjetër ekzistuese në Berat. Kjo kishë është restauruar në shekullin e 16 dhe afresket e saj janë pikturuar nga artisti Nikola, djali i Onufrit. Pranë mureve të dyta rrethuese të Kalas gjendet edhe kisha e Shën Triadhës, ndërtuar në shekullin e 13 ose të 14, e cila dallohet për afreske të bukura bizantine dhe muret e saj janë ndërtuar duke përdorur teknikën e klausonazhit. Teqa e Helvetive është një tjetër objekt kulti historik e cila ndodhet në qendrën mesjetare dhe është një nga monumentet më të bukura të kultit Bektashi në Shqipëri. Punimi në gur, tavani i dekoruar si dhe pikturat murale janë disa nga vlerat më të rëndësishme që mbart kjo teqe. Tradicionalisht, në Berat vizitori ka gjetur mjekpritje të veçantë, përjetimin e një ambienti të këndshëm me shlodhës, kuzhinë karakteristike tradicionale të kombinuar me ato moderne. Turizmi është një ndër drejtimet më premtuese të zhvillimit ekonomik të Beratit. Qyteti trashëgon nga e kaluara një varg të gjatë të pasur vlerash historike, kulturore, etnografike, arkitektonike të besimeve, të cilat përbëjnë një potencial të konsiderueshëm për turizmin. Me burime turistike të qytetit është e mundur që të zhvillohet turizmi familjar dhe i organizuar. Vendet më kryesore për të vizituar në Berat janë Kalaja e Beratit, Lagja Goric, Mangalemi, Kisha e Shën Triadhës, Kisha e Shën Mëri Vlahernës, Teqa e Helvetive. Për më shumë ju shfaqim videon pa koment. Ndërkohë ju mund të sillni mendimet apo opinionet tuaja mbi këtë video, por edhe për video të tjera duke shprehur dhe dhënë komentin tuaj.
Kolonja. Bashkia Kolonjë kufizohet në veri me bashkitë Devoll dhe Korç, në perëndim dhe jug me bashkinë Përmet, ndërsa në lindje me Greqinë. Kryeqendra e bashkisë është qyteti i Ersekës. Sipas censusit të vitit 2011, bashkia e re numëron 11.070 banor, ndërsa sipas regjistrit civil, kjo bashki numëron një popullsi prej 19.919 banorësh dhe përbëhet nga 8 njësi administrative. Bashkia e re ka nën administrimin e saj 2 qytete, Ersekën dhe Leskovikun, dhe 76 fshatra. Bashkisë së Ersekës, pas ndarjes së re administrative, nga njëra ani bashkohen edhe disa prej malësive përreth saj, ndërsa nga ana tjetër me shkrirje në një me të bashkisë së Leskovikut, përveç zgjerimit të kufirit administrativ territorial, zgjerohet edhe diapazoni i veprimtarisë dhe mënyrës së jetesës së banorëve. Përgjatë viteve të fundit, Hof ka marrë kultivimi i bimëve medicinale dhe grumbullimi i tyre në malin e Gramozit. Banorët e Ersekës ruajnë traditën në bujtinat ku mirëpresin vizitorët dhe ushqime tipike të zonës për të dhënë një eksperiencë të kulturës së mirë, ruajtur në kohë. Në Ersek do të gjeni ajrin e pastër, parqe shëtitore, muze me figura të shquara shqiptare. Qytetarët kolonjarë që kanë dhënë kontributin e tyre në fusha të ndryshme të artit e kulturës si Petronini Luarasi, Papa Kristo Negovani, Sevasti Qiriazi, Parashqevi Qiriazi, Jani Vreto e të tjerë. Farma Sotira e pozicionuar në Leskovik të Korçës, një nga fermat më të famshme në vend, është pa diskutim një shembull suksesi sa i takon investimeve në agroturizëm. Një atraksion i jashtëzakonshëm turistik në juglindje të vendit, Farma Sotira vizitohet nga mijëra turistë të huaj, duke prodhuar jo vetëm ekonomi për familjen, por edhe turizëm dhe punësime për banorët e zonës. Fieri është qytet bregdetar në Shqipërinë e Jugut dhe ndodhet në jug të rrethit të Lushnjës, në perëndim të rrethit të Beratit
Kufizohet gjithashtu në jug me Vlorën dhe në juglindje me rrethin e Mallakastrës. Rrethi i Fierit ka një sipërfaqe prej 787 km2 dhe një popullsi e cila vlerësohet të kenë arritur deri në 75.000 banor. Origjina e emrit të Fierit është e diskutueshme, megjithatë, shumica e kërkuesve besojnë se emri Fier vjen prej fjalës italiane fiera, që do të thotë panair. Rrethi i Fierit është ekonomikisht një nga rrethet më të zhvilluara të Shqipërisë. Kryeqendra e historisë së Fierit ka qenë qyteti antik i Apolonis, i themeluar në vitin 587 para erës sonë, e cila është një qendër që tërheq gjithnjë e më tepër vizitore turistë të huaj të apasionuar pas arkeologjisë dhe historisë së lashtë të këtij qyteti. Plazhi Seman përbën një nga lokalitetet turistike më interesante të rajonit. Ky plazh ka një shtrirje prej 3.5 km me një brezë 2 metër të gjerë. Dy nga karakteristikat e tij janë rëra e imët dhe ashpër e pasur me jod dhe pylli i mrekullueshëm i pishave. Pozicioni i favorshëm gjeografik i jep Semanit mundësi për zhvillimin e sporteve ujore në të ardhmen. Zona përmban dhe disa laguna që quhen për variantet e vegjetacionit dhe specie të rralla shpezësh migratore. Pikat kryesore që mund të vizitoni në Fier janë Apollonia, parku arkeologjik i Bylisit, Ardenica, parku kombëtar Divjak Karavasta dhe plazhi i Semanit. Ndërkohë, për më shumë ndiqni pamjet pa koment.
Gjirokastra, e vendosur në Shqipërinë Jugore, qëndron në shpatet e pjerta të luginës së lumit Drino, në një pozicion mbi sundues mbi një peizazh, kufijtë të cilit përvijohen nga maja malesh të larta. Ky është qyteti i 1000 shkallëve, që përfshin qindra shtëpi kull të tipit otoman me çatitë dalluese të ngurta, balkonet e drujta dhe muret e ngurta herëherë të zbardhura me gëlqere. E mbi sunduar prej kalas madhështore që ngrihet mbi një kodër të thikët, Gjirokastra është një qytet magjik me një të shkuar të trazuar. Nga bastioni i feudalizmit në Xhevahir Otoman e bën pas si qendër e pushtuesve italian, qyteti ka njohur shumë sundimtar dhe ka frymëzuar shumë poet, shkrimtar dhe artist. E njohur më shumë si qyteti i gurt, Gjirokastra është sot një qendër me rëndësi në zhvillimin e turizmit e të trashëgimisë kulturore. Një shëtitje nëpër rrugët e kaldronta që kacavirren rreth pazarit tradicional i kthen vizitorët menjëherë mbrapsht në histori. Nëse jeni në Gjirokastër, është e paevitueshme vizita në pazar si një nga pikat më identifikuese të qytetit të gurt, i vjetër mbi 500 vjeçar plot histori dhe kulturë. Është një nga 8 lagjet më të vjetra të qytetit dhe shtrihet poshtë mureve të kalas. Po të kaloni në qafën e pazarit, nuk do të largoheni pa marrë me vete një suvenir, simbolike e qytetit të Gjirokastrës. Dhjetë atraksionet të cilat ju sugjerojmë të vizitoni në Gjirokastër janë Kalaja, Pazari, Liçeni i Virojit, Hadrianopolis, Kisha Labova e Kryqit dhe Kalaja e Libohovës, Ura e Manalatit, Kisha e Sotirit, Teqeja e Melanit, Banjat e Bënjës me kanjonin e Lengaricës dhe Gryka e Këlqyrës. Kuçova,
Qyteti i vogël i Kuçovës gjendet 17 kilometra në verilindje të Beratit dhe për të shkuar atje duhet të ktheheni në urën vajgurore 10 kilometra nga qyteti i Beratit. Përgjatë kësaj rruge, në vendin e quajtur Meteor, rreth 2.5 kilometra nga ura vajgurore, gjendet aerodromi i Kuçovës, i pari i ndërtuar në Shqipëri nga kompania italiane e naftës AIPA në vitet 1930. Kuçova kufizohet në veri dhe perëndim me Bashkinë Belsh, në lindje me Bashkinë Gramsh, në jug me Bashkinë Berat dhe në perëndim me Bashkinë Ura Vajgurore. Sipas censusit të vitit 2011, kjo bashki numëron 31.262 banor, ndërsa sipas regjistrit civil, ajo numëron 55.293 banor. Bashkia e re ka një sipërfaqe prej 160.023 km2, përbëhet nga 4 njësi administrative dhe ka nën administrim një qytet dhe 31 fshatra. Përpara viteve 90, Kuçova bënte pjesë në rrethin e Beratit. Kjo zonë ka një relief kodrinor fushor, klim mesdhetare me verë të nxehtë e të thatë dhe dimër të ftohtë. Këtu është regjistruar shifra rekord për temperaturën më të lartë në Shqipëri, me vlerë 44.4 gradë Celsius në korrik të vitit 1986. Burim kryesor i Kuçovës është nafta dhe gazi, pasuri natyrore e cila vazhdon të konsiderohet ende e lartë. Aktualisht zona naftënxjerrëse është nën administrimin e Alp Petrol. Ndërmarrja e nxjerrjes së naftës vazhdon punën, ndërsa ajo e përpunimit të naftës jo, pasi nafta bruto përcillet drejt patosit për tu përpunuar. Ndërkohë që resurset të saj janë qindra puse nafte në të gjithë territorin, kryesisht në fshatrat Geg, Havaleas, Frashër, por edhe në qytetin e Kuçovës. Megjithatë, numri i lartë i puseve të naftës, aktive apo të braktisura, kanë lënë pas probleme të rënda lidhur me ndotjen mjedisore. Pjesë e resurseve të kësaj bashkie është dhe aerodromi në hyrje të qytetit, aktualisht nën administrimin e NATO-s. Kuçova ka pasur dhe një ndërmarrje unike në vend si ajo e riparimit të avionëve, sot jashtë funksionit. Në jug të Kuçovës, më pak se 3 kilometra nga qendra e qytetit në fshatin Perondi, gjendet një nga kishat më të vjetra, për të mos thënë më e vjetra në Ballkan akoma në këmbë. Ndërtim i shekullit të 10, e cila është shprehje tipike e arkitekturës bizantine të veprave të kultit, ndërsa në veri perëndim të qytetit, rreth 6 kilometra, në vendin e quajtur Salë Skozare, ndodhet një kishë tjetër me arkitekturë të shekullit të 17, e cila vizitohet shpesh nga turistë apo vizitorë të ndryshëm. Shëtitoria Buzionit në qytetin e Vlorës, e njohur me emrin Lungomare, është një nga hapësirat urbane më cilësore për pushim, meditim, pedalim, sporte apo socializim. Një vijë 5 km e gjatë me dalje në qytet dhe plazh është pjesa më moderne e qytetit. Ripi toksor është dekoruar me palma dhe pisha tipike mesdhetare dhe harmonia midis bimësisë dhe territorit përreth është gjëja e parë që të bie në sy.
Ndërsa lëvizja e automjeteve në të dy krahët e rrugës automobilistike nuk ndihet shumë, për shkak se është një vijë që lëviz dhe nuk qëndron kurrë në një vend. Lungomare nis nga zona e quajtur Skela deri në afërsi të tunelit të ujit të ftohtë. Përgjatë të gjithë gjurmës urbane prej disa kilometrash, vizitorët, turistët, banorët lokal e shumë të rinj zhurmojnë sheshet publike, hapësirat shplotëse, kafenet dhe restorantet e shumta për baldetit. Në pjesën fundore të Lungomares do të shihni në orë të ndryshme të ditës spektatorë të shumtë që ndjekin ndeshjet e vogla sportive në fushat e lojrave me dorë. Lungomare mbi të gjitha është një hap larg detit dhe kjo e bën këtë vepër urbane unike në Shqipëri. Metrat e parë të shëtitores ekspozojnë mbi ujë një rreth të madh i cili duket ose zhduket në baticë dhe zbaticë. Përbri këtij disku qëndrojnë shkallët e një amfiteatri me fytyrë nga deti. Ulur në këtë shkallë, dita juaj do të ketë ngjyrat e diellit, qiellit dhe detit. Disa vepra arti kryesisht në instalacione janë vendosur mbi shëtitore, duke i dhënë cilësi të shtuar hapësirës bregdetare. Në pjesën fundore të Lungomares, në lartësi mbi të, ngrihet balkoni i xhamit i qytetit. Kjo vepër e re urbane ofron pamje spektakolare të hapësirës së kaltër. Poshtë balkonit qëndrojnë krah për krah fushat e vogla sportive, shtruar me tapete shumë ngjyrsha. Aty pranë gjeni edhe një pishim për dembelët që duan thjesht të pluskojnë mbi ujë. Përballë Lungomares shijohen kafenet dhe restorantet e dekoruar në harmoni me pamjen mesdhetare të shëtitores. Në horizont të vështrimit tuaj lëvizin rrymat në nujore të detit jon dhe dëshira për të ndjekur ritmin e natyrës është thjesht e parezistueshme.
Brenda është qytet në Shqipërinë Jugore, i vendosur në bregun e detit Jon, në një shpat mali, dhe është një qytet bregdetar në Shqipëri, ndër më të frekuentuarit gjatë verës dhe konsiderohet si kryeqyteti i verës. Në nërezet e diellit mesdhetar, Saranda reflekton nuancat më të jashtëzakonshme të ngjyrës blu të kaltërsisë së detit Jon. Falë zgjatimit përgjatë brigjeve të Jonit, qyteti ofron plazhet e veta publike mjaft të frekuentuara dhe gjendet vetëm gjysmore larg me makinë nga disa prej destinacioneve më të rëndësishme të Rivierës shqiptare. Një prej tyre është edhe qyteti antik i Butrintit, trashëgimi botërore e UNESCO-s, në të cilin mund të realizosh një shëtitje të qytetërimit të së shkuarës. Pranë Butrintit gjenden edhe ishujt e Ksamilit, që po fitojnë gjithnjë e më shumë vëmendjen e shtypit botëror. Për të mos u humbur është edhe syri i kaltër, një parajsë e vërtet mbi tokë, për nga ngjyrat dhe bukuria. Por asnjë tur veror nuk do të ishte i plot pa praninë e një jete nate, vibrante, të mbushur me restorante të cilësisë së lartë dhe lokale nate ku jetohet deri në fund çdo sekond i pushimeve. Shëtitoria Naim Frashëri ka arritur të krijojë një koncept të ri organizativ brenda shëtitores ekzistuese, e cila më parë ishte një kaos i kioskave dhe i mungesës së hapësirës publike. Kjo ndërhyrje mundësoi zgjerimin nga 6 deri në 25 metër përgjatë bregdetit qendror të qytetit, që nga pika e fillimit afër rrugës së asfaltuar të Hotel Butrintit deri në afërsi të portit të Sarandës, me një sipërfaqe rreth 6700 m2, ku janë përdorur për shtrim materiale si gur lokal natyror me tonalitete të ndryshme dhe janë shtuar sipërfaqet e gjelbëruara. Sipër mbi qytetin bregdetar ndodhet një nga pikat turistike më të bukura që duhet me patjetër ta vizitoni, Kalaja e Lëkurësit. Fortesa ka një planimetri të rregullt me kulla që ruajnë krahët e saj. Kalaja është rindërtuar për të rikuperuar shenjat e vjetërsisë dhe është përforcuar për të qëndruar të ardhmes. Në fortesën mbrojtëse që daton në shekullin e 16, dikur qëndronin ushtarë që mbronin fillesat e vendosjes të perandorisë osmane në këtë pikë jugore të Shqipërisë.
Syri i Kaltër është një nga destinacionet më të bukura natyrore të Sarandës. Uji i ftohtë, rrjedha e nëndeshme misterioze që ka krijuar vorbullën me ngjyrë smeraldi të Mahnit. Origjina e burimit të ujit është bërë shkak për legjenda të shumta që do t'i dëgjoni sapo të hyni në parkun e ujit të ftohtë. Strofkulla ujore rrethuar nga bimësia dhe rezervati i Troftës pranë janë ideale për të pushuar pas një dite të gjatë shëtitjesh në Sarandë. Ksamili është një fshat i vogël në jug të Sarandës, shumë i famshëm për bukuritë mahnitse natyrore. Një nga gjërat më të mira që mund të bëni në Ksamil është të shihoni plazhet e mrekullueshme të ishujve të Ksamilit me rërë të bardhë dhe ujë të pastër si kristal. Me një klim të këndshme, pamje mahnitse të detit, plot me bim dhe zoq, udhëtimi juaj do të jetë thjesht i paharrueshëm. Mund të shihoni ushqim të freskët dhe cilësor në restorante shumë afër plazhit. Destinacionet që ju rekomandojmë të vizitoni në Sarandë janë Parku Kombëtar i Butrintit, Parku Arkeologjik i Finiqit, Manastiri i Shënkollit, ose siç njihet ndryshe, Manastiri i Mesopotamit, rrënojat e Manastirit të 40 shenjtorëve, Sinagoga dhe Bazilika e Sarandës, Kalaja e Lëkursit, fshati dhe plazhi i Lukovës, Syri i Kaltër dhe Ksamili. Nëse jeni në kërkim të një vendi ku ju mahnit me detin, liçenin, lumin, natyrën e egër, turizmin bregdetar, historik dhe kulturor, Shkodra është tipike nga ato raste kur natyra është treguar shumë bujare, duke i dhënë asaj bukuri të shumta. Shiroka, e cila ndodhet vetëm 5 km larg Shkodrës, është nga ato bukuri e cila shfaqet si një afresk me liçenin, malin, ajrin e pastër, duke e kthyer këtë vend shumë njohshës, jo vetëm për shkodranët, por edhe shumë turistë nga të gjitha trevat shqiptare dhe përtej tyre. Shiroka është një zonë peshkatarësh, por jo vetëm. E pozicionuar në perëndim të liçenit të Shkodrës, pasi lë urën e Bunës dhe merr rrugën në të djathtë, të shfaqet Shiroka, një nga lagjet më të veçanta në kryeqendrën e Veriut. Shiroka ka qenë një fshat peshkatarësh, emri të cilit ka ardhur nga shenjtori Shënroku i Montpelliers. Shiroka të ofron variacione, pasi mund të bëni plazh, të merreni me peshkim, të bëni shëtitje me varg, të ngjiteni në mal apo të pedaloni.
e sidomos tani me pedonalen e re, e cila ka nxjerrë në pa më tepër bukuritë e zonës. Me siguri një ndër bukuri që do t'ju tërheq vëmendjen do të jetë edhe mozaiku i shtruar me motive të qëllimit, një ftesë për të hyrë në traditën e zonës. Në fakt, për banorët dhe vizitorët, pedonalia është qendra, sepse të gjitha rrugicat të nxjerrin aty. Investimet e viteve të fundit kësaj zone i kanë ndryshuar faqen duke i dhënë një rrugë të re. Pedonalen e brigjeve të liçenit, rehabilitimin e plazheve të vogla duke e kthyer në një vend të denj, jo vetëm për të kaluar një ditë ndryshe. Së fundmi, qëllimi shqiptar në sheshin e ri në Shirok, frymëzuar nga identiteti kulturor i zonës, nominohet për çmimin prestigjioz të arkitekturës botërore. Projekti i rikualifikimit urban të Shirokës e ka kthyer në qendër turistike, argëtuese dhe të pasur me aktivitete sociale në shërbim të komunitetit. Fshati Shirok, sot lagje e qytetit, e pasur me kulturë dhe me histori qindravjeçare, është magjepsëse dhe mbetet një krenari e dashuri më vete për shkodranët. Liçeni i Shkodrës dhe kryesisht zona Shirok-Zogaj përbën një kompleks habitatesh të shumtë, të përshtatshëm për praninë e një larmie organizmash të gjallë. Për liçenin e Shkodrës njihen afër 850 lloje bimore dhe 600 lloje shtazore. Në pellgun e liçenit të Shkodrës njihen rreth 1900 lloje bimore dhe ndoshta 3500 deri në 4000 lloje shtazore. Kjo pasuri e faunës dhe florës e bën këtë zonë me një ekosistem shumë të veçantë dhe atraktiv. Në pjesën veri perëndimore të liçenit ndodhet fshati Zogaj, meqense kjo pjesë e bregut të liçenit është vend kurativ me mikroplazhe të ndërtuara mbi zhavor, ajo ka tërhequr shumë vëmendjen e vizitorëve të ndryshëm, sidomos qytetarëve të Shkodrës në ditët e nxehta të verës. Duke parë gjithë këto vlera dhe mbreti i dikurshëm i shqiptarëve, Ahmet Zogu, pati ngritur në Shirok një rezidencë verore.
Tepelena kufizohet në veri me bashkinë Memaliaj, në lindje me bashkinë Këlqyr, në jug me bashkinë Gjirokastër dhe në perëndim me bashkinë Himar e Selenic. Sipas censusit të vitit 2011, bashkia ka një popullsi prej 8.949 banorësh, ndërkohë që sipas regjistrit civil kjo bashki numëron 16.371 banorë dhe përbëhet nga 4 njësi administrative. Bashkia e re ka në administrimin e saj një qytet dhe 24 fshatra. Bashkia e Tepelenës zgjerohet me disa zona rurale, të cilat merren kryesisht me blegtori. Shërbimet e vogla tregtare dhe mbledhja e bimëve medicinale sigurojnë pak të ardhura për familjet. Një nga projektet më të rëndësishëm është ai i qendrës së qytetit të Tepelenës, ku synohet rivitalizimi i kalas së Alipashës në funksion të nxitjes së turizmit. Kjo kala, por edhe pasuri të tjera si kanjoni i Bënçës, ura e Beqishtit apo uji i ftohtë mund të shërbejnë për nxitjen e turizmit kulturor dhe natyror. Tepelena ka karakteristika gjeomorfologjike kodrinore ku mbi zotëron relievi kodrinoro-malor. Lartësia mesatare mbi nivelin e detit është 732 metër. Në hyrje të qytetit gjendjet monumenti Alipash Tepelenës, i njohur edhe si Alipash Janina, ose si Alipash Tepelenjoti, i cili ishte një sundimtar i fuqishëm feudal i Perandërisë Osmane. Politika e Alipash Tepelenës që synonte autonominë dhe bashkimin e krajinave shqiptare në sundimin e pashallokut të Janinës, më në fund edhe lufta e tij e hapur kundër sultanit, thelluan më tej hendekun midis shqiptarëve dhe sundimtarëve osman dhe ndihmuan për të përgatitur truallin për një etapë të re të lëvizjes çlirimtare anti-osmane të popullit shqiptar për rilindjen kombëtare.
Përshëndetje miq. Atëherë sot do t'ju tregoj një video fantastike nga jugu i Shqipërisë. Ose më saktë nga pjesa më e bukur e jugut të Shqipërisë. Pamjet janë bërë në një erë shumë të madhe, siç e shikoni helikat si lëvizin nga presioni i erës. Edhe pamjet janë fantastike, i kanë bërë, me thënë të drejtën, një lartësi shumë të madhe. Ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni videon.